Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Mirë se vini në këtë transmetim të posaçëm në këto orë të vështira për vendin. Natyra na ka gjunjëzuar prej 72 orësh, duke marrë dhjetra jetë njerëzish, plagosur me qindra e qindra mijëra të terrorizuar. Shqipëria po kalon ditë të vështira, shumë të vështira, ku kapriçot e natyrës janë bërë bashkë me abuzimin që ne i bëm vetë natyrës. Të ushqyer me babëzi dhe makutëri, duke ndërtuar pa kriter, duke abuzuar dhe injoruar siguritë minimale teknike, duke vjedhur e mashtruar veten e njëri tjetrin dhe duke shtyrë të gjithëm drejt një krimi kolektiv. Durrësi, Thumana, Laçi dhe rrethinat e tyre duken si gërmadha të stërmëdha, ndërkohë që edhe zonat të tjera në Tiranë dhe Lezhë mbeten të rrezikuara. Fëmijë të tmerruar, prindër të pasigurt, të moshuar të dorëzuar, flenë prej ditësh me frikën, lëkunden me terrorin, i përgjërohen shpresës. Ndërsa natyra e ka lëshuar dorën, njerëzit i ka kapur paniku, e shumë prej tyre ikin arati, edhe jashtë vendit. Është shteti ai që duhet sjellë qetësi, qetësi e siguri, fillimisht për jetët njerëzore, të mbrojë sa të mundet, çka ngelur e të përgatisë të nesërmen. Është ai shtet që ishte krejti pa përgatitur për këtë katastrofë, edhe pse natyra i dha shenjat e zemërimit në muajin shtator. Ai shtet që e fsheu të vërtetën, pas propagandës, duke urrekur të ngrej lart flamujt e humanizmit. Por sot, askush nuk ka nevojë për propagandë, por vetëm për solidaritet. Dhe solidariteti që nga momenti i kësaj tragjedie është i jashtëzakonshëm, mallëngjyes, i pamas, jo vetëm nga tanët, Kosova, por nga e gjithë bota mbar. Kush me ushqim, kush me veshje, disa me para, shumë më bujarët kanë ofruar ndërtime të shtëpive e dhuruar deri në miliona euro. Sonte do të flasim për të gjitha këto, nga vajtimi për fëmijët dhe prindërit e tyre që u zun poshtë rënojave, te shkatrimet dhe rreziku për të ardhmen, nga solidariteti i tërë botës për katastrofën, tek administrimi dhe përgjegjësitë e gjithë secilit. Me ne do t'jenë në këtë transmetim të drejt për drejt sonte Arianita Brahaj nga Open Data Albania, Dimitër Papa, inxhinier ndërtimi, Artina Morava, përfaqësuese World Vision, një organizatë më rëndësi në këto momente. Në lidhje nga Kosova do t'i kemi pas pak plisat e Kosovës të solidarizuar me këtë moment rëndësishëm, si dhe përfaqësuese emergjencave civile që aktualisht ndodhen në teren. Thelpsore do t'jenë lidhjet me reporterët tanë që ndodhen të shpërndar gjatë gjithë orëve të kësaj tragjedie në Durrës, Thuman dhe kudo ku ka pasur situata. Orët e pasditës na njohin me bilancin tragjik të viktimave që shkaktoi tërmeti i 26 nëntorit që tronditi gjithë vendin. Shkon në 46 numri i personave të pajetë të nxjerrë nga rënojat e shkatruara nga tërmeti tragjik. Deri më tani, nga të dhënat zyrtare, 24 persona kanë humbur jetën në Thuman, 20 persona në Durrës dhe 1 viktim në Lezhë. Operacionet e kërkim shpëtimit kanë vijuar kërkimet përgjatë gjithë natës së djeshme për të ndërprerë në Thuman mëngjesin e sotëm. Ndërkohë në zonën e Ish-Kënetës në Durrës vijojnë ende kërkimet pasi në rënoja ka mbetur edhe një person tjetër nga familja Lala. Në qytetin e Durrësit, po ashtu grupet e shpëtimit vijojnë operacionin e kërkimit në rënojat e pallatit 6 katësh, ndërsa Ministria e Shëndetësisë njofton se vijon gjendja e gatishmërisë dhe 2.000 të lënduar kanë marrë shërbim në spitale, qendra shëndetësore dhe në kampet e emergjencës. Sipas të dhënave të Ministrisë, janë 790 të lënduarit, ndërsa të shtruar në spital janë 62 persona, ku vetëm një prej tyre aktualisht është në gjendje të rëndë dhe ndodhet në terapi intensive në Spitalin e Traumës në Tiranë. Por ditën e sotme nuk pati vetëm tragjedi. 33 vjeçari Adriatik Bode shpëtoi gjallë nga rënojat e hotelit Miramare në Durrës. Ky ishte momenti kur ekipet e kërkim shpëtimit e kanë tërhequrat nga gërmadhat, ku qëndronte prej shkatrimit të godinës nga tërmeti i së martës. Pamjet janë postuar në rrjetet sociale nga zjarrfiksit e Mallakastrës. Bravo! Nga dal.
Kujdes, rujtje cime. Do pa bë. Kujdes. Të nderuar shikues, momenti për t'i dhënë fjalën terrenit. Atje ku tragjedia ka qenë fatkeqësisht kur e fjala orëve të fundit. Klementina Cenkollari dhe Marcela Karapanço po na presin me situatën dhe pasqyrimet e momenteve të fundit. Fillimisht do ta kërkoj në lidhje të drejtë për drejtë Klementina Cenkollarin, e cila ndodhet përgjatë gjithë orëve të fundit në zonën e ish-Kënetës në Durrës, atje ku realizua dhe operacioni më i vështirë i kërkim shpëtimit dhe ku shifrat e bilanci rënduan një familje e cila kaloi dramën pothuaj më të madhe të kësaj tragjedie për mbar vendin, por edhe për gjitha trevat shqipolse. Familjen Lala, ende, edhe në këto orë kur ne flasim, atje po kërkohet për antarin e fundit të kësaj familje, të 12-tin. Nëse është i gjallë, mbetet shumë shpresë për ta supozuar. Megjithatë, më saktë në raportim, por edhe për situatën kur flasim në general për të gjithë Durrësin dhe bilancet, do të jetë Klementina në raportimin e saj në këtë moment. Klementina, linja është për ty. Mirëmbrëma Alba. Në fakt do kisha dashur që sot kishim përcjell vetëm lajme të mira, por që nga nisa e këtij transmetimi të drejtë për drejtë, paktën nga këtu, nga zona e ish-Kënetës, ajo çfarë kemi përcjell ka qenë vetëm dhimbje dhe numërimi i jetëve të marra nga Tërmeti, mizor që pothuajse shuajti një familje, dhe që tashmë në familjen Lala po kërkohet edhe antari i fundit i saj, i liri, për cilin janë dhe shpresat e ndezura ende dhe për cilën ekipet e shpëtimit vijojnë kërkimet. Më herët sot aty u nxorën të pajet dy binjakët më të vegjël, 2 vjeç, po ashtu vëllai i tyre, 6 vjeç, nëna, e cila në tentativën për të mbrojtur fëmijët i kishte marrë ata në kraj, kishte mbuluar me trupin e saj, por nuk ja doli dot që t'i dilte përballë natyrës dhe zemrat e tyre u shuan. Ndërkohë që është gjetur po ashtu mbrëmjen e djeshme edhe Griselda, 22 vjeç. Në ditën e Tërmetit u gjend e pajet gjyshja e familjes, ndërsa i vetmi mbjetuar deri më tani është Ram Lala, 17 vjeç, i cili shndronte në momentin kur ka rënë Tërmeti në godinën, në katin e sipërm të godinës, çka bëri edhe më të mundur ndërhyrjen e ekipeve të shpëtimit. Në këtë familje kanë ardhur pothuajse të gjitha ekipet e shpëtimit të gjitha shteteve të cilat i shtrin dorën Shqipërisë për të ndërhyrë, por fatkeqësisht deri më tani nuk është bërë mundur nxjerrja e jetëve njerëzore përveç Ramës, 17 vjeçar. Po ashtu, shpresat në qarkun e Dusit janë edhe për një tjetër antar që duhet të gjendet ende në atë që njihet si zona e dy gjelave, aty ku gjatë ditës më herët është gjetur e pajet 74 vjeçarja Nafie Rexhepi. Po ashtu sot i pajet është gjetur Sotiraj Shëmisha, 41 vjeç, në zonën Miramare, sikurse dhe zonja Roza Meçja, gjithashtu e pajet. Janë vetëm 2 pra vendet ku ekipet e shpëtimit vijojnë të kërkojnë në lagjen dy gjela dhe këtu në zonën e ish-Kënetës. Fatkeqësisht errësira ka rënë dhe kjo nuk ndihmon as pak në punën e ekipeve të shpëtimit, pavarësisht të pajisjeve të tyre mjaft të sofistikuara. Gjatë ditës sot u nxorën të gjithë antarët në atë që njihet si pallati 6 katësh këtu në Durrës, aty ku u shuan plotësisht 2 familje. Sigurisht që dita e sotme, për shkak edhe të tërmetit që ra rreth mesditës, ka sjell një moment frike dhe pasigurie. Kjo u reflektua edhe këtu ku ne kemi qëndruar gjatë gjithë ditës, ku banorët, jo vetëm ata që kanë shtëpitë e tyre të rënuara apo dëmtuara, por edhe ata të cilët nuk e kanë përjetuar në godina tërmetin, kanë lënë banesat e tyre dhe për disa minuta kanë qëndruar në rrugë. Shumë prej tyre, pavarësisht shmontit, pritet që të bëjnë të njëjtën gjë sot, duke qëndruar në makina apo të tjerë duke qëndruar në çadra, të cilat i kanë marrë hua nëse nuk ja u ka vënë në dispozicion autoritetet shtetërore. Po ashtu, për shkak të pasigurisë, veçanërisht nga kryeqyteti ka pasur lëvizje në ato zona që deri më tani nuk janë konsideruar si zona problematike për sa i përket lëkundjeve të tërmetit. Në të gjithë vendin, sigurisht,
frika dhe pasiguria avion të qëndrojë për shkak edhe të lëkundjeve të vazhdueshme, por nëse deri më tani në qarkun e Durrësit është shpallur gjendja e jashtëzakonshme, probleme janë paraqitur gjithashtu edhe në zona të tjera të vendit. Vetëm në Tiranë janë 4 pallate të cilët janë të pabanueshëm. Në Lezhë problematika është me 28 pallate, po ashtu probleme ka edhe në Vorë, në Bubq, sikurse edhe në Kamës. Por dita e sotme të paktën tregoj se ka solidaritet dhe jo vetëm sot, Alba, përgjatë gjithë këtyre ditëve kemi parë një solidaritet që nisi mes njerëzve, nisi mes shqiptarëve dhe më pas u shpërndan në Kosovë, Maqedoni, sikurse edhe në diasporë. Dhe sot më në fund duket se dhe politika morë një mesazh se duhet jetë solidare dhe për herë të parë kryeministri dhe lideri i opozitës folën gjithashtu me të njëjtën gjuhë. Klementina, do më duhet të të lë dhe për disa orë aty mes gërmadash, mes dhimbjes familjarëve të kësaj familje e cila ka pësuar tragjedi, familjes Lala, për të kërkuarin e fundit, antarin e 12 të kësaj familje që operacioni cili supozohet finalizohet për disa orë të tjera. Mes dhimbjes është i gjithë Durrësi, megjithatë unë besoj se kjo ishte përmbledhja që na solli në momentet e para për të rikthyer pak më vonë me ty, me shpresën maksimale edhe pse pothuajse të shuar për lajme të mira. Klementina, detajet të tjera nga aty, kurdo që t'i kesh, do t'jemi të gatshëm ta kemi linjën për ty. Nëse i ke në këtë moment, linja është sërish e jotja. Jo, Alba, ajo çfarë mund të them është se në këto momente, për shkak se kishte një rreshje të forta të shiut, ekipet e shpëtimit ndërpritën për disa minuta ndërhyrjet e tyre, por tashmë po rikthehen sërish në kërkim të Ilirit, të Xhaxhait, të nipave dhe mbesave që humbën jetën sot, i cili gjithashtu nuk mund të ecë dhe kjo me shumë mundësi ka sjell vështirësi në lëvizjen e banorëve të cilët gjendeshin në këtë godinë 4 kaçe, e cila tashmë është pothuajse e rënuar. Do të duhet ju lëm, ty dhe kameran tonë atje edhe për disa orë derisa edhe ky operacion i vështirë të finalizohet, për momentin më duhet të të falenderoj. Marcela Karapanço është atje ku pothuajse nuk ka mbetur asgjë veç dhimbjes dhe familjarëve që ndodhen në një prej stadiumeve dhe fushave të qytetit. Në zonën e Thumanës, atje ku gjithçka duket e rafshuar dhe e kthyer në gërmadh. Marcela, por i prej orësh, le të themi prej 3 ditësh atje, ka ndjekur në vijimsi, hap pas hapi çdo moment, çdo deklaratë, çdo qëndrim, çdo moment dhimbje dhe pikëllimi, dhe tashmë është atje, në kamp ku kanë mbetur familjarët e prekur nga ky tërmeti rënd, ata cilët u mungojnë disa familjarë dhe ata cilët kanë shumë për të thënë dhe për të kërkuar. Marcela na flet më shumë nga dyert e kampit ku tashmë gazetarëve nuk ju lejohet më aksesi që nga mëngjesi i sotëm. Marcela, mirëmbrëma dhe mirë se vjen edhe një herë. Mirëmbrëma Alba, derisa vdekja të na ndaj, ishte kjo ndarja fundi i parakohshëm për çiftin Stela dhe Almir Cara, i cili ka qenë çifti i fundit që është nxjerrë mëngjesin e sotëm në orën 4:30 nga rënojat e tërmetit 26 të nëntorit, tërmeti i cili në fakt në Thuman i mori jetën 24 personave. Ka qenë i pamëshirshëm, kanë qenë 2 pallate, 2 godina peskatëshe, të cilat kanë marrë nën rënojat e tyre këto jetë njerëzish, jetë të pafajshme që janë ndërprer në mes. Ato janë shëmbur, tashmë kanë mbetur vetëm pak gërmadha që nuk kanë më jetë të marra brenda tyre dhe që me shumë shpresë, shumë shpejt ato do të ringrihen për të shkuar atje sërish jetë të tjera, ata të banorë të cilët janë tashmë të improvizuar në këto çadra pas shpinës time. Shihni kampin i cili prej më se 72 orësh tashmë është kthyer në strehimin e vetëm, në çatin e vetme të gati 1000 banorëve të Thumanës, të cilët nuk kanë më një çatim mbi krye, por kanë vetëm këto tenda, këto çadra që pavarësisht kushteve klimatike siç i shihni, kanë sjell vështirësinë më të madhe. Ne që prej drekës së djeshme, Alba, kemi përcjell edhe së bashku, nuk kemi pasur mundësi që të hyjmë më në kamp, por nga vëzhgimet tona jashtë kangjellave, por edhe kontaktet që kemi pasur me banorët, kushtet janë vërtet të vështira dhe sigurisht shtuar dhimbjes për humbjen e familjarëve, për humbjen e gjithë pasurisë së jetës së tyre, për shtëpitë, banesat e tyre, ata ndihen ende në nevojë, kanë nevojë për solidaritetin e gjithë secili
socialit, pasi natyra na ka treguar se përpara fatkeqësive të tilla të gjithë jemi të barabartë dhe nuk ka askush që të jetë më i madh apo më i vogël përpara këtyre fatkeqësive kaq të mëdha natyrore që kanë goditur Shqipërinë rreth 72 orë më parë dhe që kanë sjellë një bilanc të tmerrshëm viktimash. Marcela, kushtet e motit tashmë po përkeqësohen, këtë na e provojnë edhe pamjet që ju po na i ofroni në këto momente, duke se çdo fraksion sekondi që ju na e sjellni për ande përkthehet në trishtime dhe këtu megjithatë me raportimin tënd kuptojmë se të gjithë banorët e Thumanës, të prekur, të friksuar, të trembur ose jo janë aty, në atë kamp pavarësisht motit dhe gjithçka tjetër, duke se ky është destinacioni i fundit dhe për sa ore ditë nuk e dim. Nuk e dim dhe është vërtet që nuk e dim pasi në kampin pas shpinës time Alba ka rënë një heshtje, ka pllakosur një heshtje vërtet e madhe, edhe pse ora nuk është shumë e vonë, është ora 9, dyert e tendave janë mbyllur për të strukur dhe për të pasur ngrohtësinë e njëri tjetrit atyre personave që kanë mbetur dhe që do të jenë së bashku familje të mëdha. Ka mungesë të kushteve në tenda, bëhet fjalë për mungesë të dyshejqeve, të jastëkve, të batanijeve, të organëve, janë mjetet kryesore për të kaluar këto ditë kaq të ftohta të këtij fund nëntori dhe sigurisht mungesa e tyre ka vështirësuar pjesën më të madhe pra të qëndrimit për kaq shumë orë në këto çadra. Ka pasur sot një mbledhje në këtë vend ku ne jemi tashmë, ka pasur një mbledhje të shtabit të emergjencave që do të përpilonte një listë të shpejtë për të paktën 300 persona që do të duhet të largoheshin pas ditën e sotme, por ende nuk ka një përgjigje zyrtare sepse nuk është zhvendosur asnjë nga 1000 qytetarët e Thumanës që ndodhen në kampin pas shpinës time. Do bëheshin sipas kategorive, ndoshta nuk janë plotësuar të gjitha kushtet apo hapësirat e mundshme për të lëvizur të paktën 300 personat e parë drejt hoteleve në Shëngjin dhe pikërisht kjo mungesë ka bërë që sot të rinj, më të vegjëlit, fëmijët e vegjël të cilët janë të shumt në kamp dhe që të vetmet që e prishin atë qetësinë janë zërat e tyre të mëngjesit që kërkojnë të luajnë pavarësisht traumave dhe të gjithë kësaj situate të vështirë që ata kanë kaluar dhe sigurisht janë ata të moshuarit, mosha më vulnerabël që ka nevojë për mjekime, për më shumë ngrohtësi në këto ditë kaq të ftohta dhe sërish nuk është bërë asnjë lëvizje për t'i çuar ata drejt një akomodimi, drejt një strehimi më të sigurt, siç është ai që do të jepej të paktën përkohësisht për sa i përket hotelerive në Shëngjin. Dhe do duhet të presim nëse dita e nesërme kur të zbardh do të mund të marrë një përgjigje të paktën të strehohen drejt hoteleve për t'i dhënë kushte më të mira, pavarësisht se si ngrohtësia e shtëpisë së tyre nuk ka në asnjë hotel, do të duhet që të paktën për kushtet e tyre shëndetësore të jenë të sigurt. Për pjesën tjetër do të operohet në shkallë sipas kategorive derisa të largohet edhe banori i fundit i Thumanës nga ky kamp që në fakt është dhe vetë qeveria është e vetëdijshme se dimri nuk mund të kalohet në çadra. Marcela, me lutjet e të gjithëve dhe me uratat tona, ne I lëm sonte banorët e Thumanës, ata të mbeturit në ato çadra dhe juve ju falenderojmë për çdo copës transmetimi që keni sjellë në këto orë maratonike në ekranin ton. Keni bërë më të mirën të mundshme në misionin që kemi marrë përsipër. Faleminderit juve. Lidhja tjetër e drejt për drejt do të mbetet në Durrës, në qendër të këtij qyteti në një tjetër operacion të vështirë që nuk e ka lënë Durrësin në heshtje sonte. Ati operacioni po vijon dhe gazetari Ynjul Kasapi na sjell më nga afër progresin dhe avancimin e këtij operacioni deri në momentin që flasim, ndonse edhe aty kërkohet për një jetë tjetër njerëzore. Juli? Atëherë Alba, jemi zhvendosur në lagjen numër 6 të qytetit të Durrësit, aty ku emergjencat franceze prej 2 ditësh tashmë vijojnë operacionin për gjetjen dhe shpëtimin e jetëve të cilat faktikisht duhet thënë ka qenë një operacion mjaft I vështirë, ndonse deri diku I suksesshëm nga ana e emergjencave civile franceze, pasi
Në pallatin që ne kemi raportuar që ditën e parë të tërmetit, bëhet fjalë për një pallat parafabrikat të ndërtuar para viteve 90. Ky pallat nga 6 katësh ka përfunduar në 4 kate, pasi 2 katet e para të tij janë zhytur nën tokë. Vetëm pak orë më parë, nga ky pallat ka dalë pa jetë një 74 vjeçare, bëhet fjalë për Nafia e Rexhepin, ndërkohë që më herët, që ditën e parë janë shpëtuar 2 persona, ndërkohë që tashmë është identifikuar një 58 vjeçare, ne për arsye etike nuk mund të japim emrin e saj, por presim deri në përfundimin e operacionit nga emergjenca civile, por që ajo është lokalizuar dhe po tentohet të nxirret. Bëhet fjalë për një 58 vjeçare pra, dhe të paktën sipas kontaktit që ne kemi pasur me emergjencat, por dhe me zjarfikset shqiptar, bëhet fjalë për një 58 vjeçare e cila është e pa jetë, çka e çon 2 numrin e viktimave pra në lagjen numër 6 të Durrësit. Siç mund ta shihni, operacioni vijon me intensitet, është krijuar një tunel pranë brendësisë të pallatit, pasi ka qenë mjaft e vështirë, alba kjo edhe për shkak të shembjes së 2 kateve të para, të cilat kanë përfunduar pra nën tokë. Përsa i përket specifikës së këtij pallati, duhet thënë se policia, të paktën policia e qytetit Durrësit ka nisur një hetim kryesisht përsa i përket një personi i cili ka qenë pronar i një lokali. Bëhet fjalë për të gjithë të paktën një perimetër gjerë të pallatit në katin e parë, ai ishte shndruar në një lokal, në një bar kafe, dhe të paktën sipas hetuesve është ndërhyrë në të paktën 4 kolona të pallatit. 4 kolona mbajtëse të pallatit që kanë bërë që Tërmeti i së martës ta shkatërroi plotësisht atë. Ne kemi qenë dëshmitar që ditën e martë në zonë, ne patëm mundësi të shohim më nga afër se çfarë kishte shkaktuar ky tërmet. I gjithë shkalla e pallatit 6 katësh ishte shkatëruar. Kanë qenë disa familjarë të cilët kanë kontaktuar me të afërm të tyre, të cilët mbërritën me vinç dhe bën të mundur evakuimin e pjesës më të madhe të banorëve, të cilët kishin mbetur të bllokuar në apartamentet e tyre, të paktën në 4 katet e mbetura të këtij pallati. Dhe më pas me ardhjen e emergjencave civile prej gati 2 ditësh tashmë, bëhet fjalë për ekspertët francezë të cilët ndodhen këtu prej 2 ditësh dhe vijojnë pra operacionin e kërkim shpëtimit. Fillimisht që ditën e parë janë nxjerrë 2 persona, bëhet fjalë për një burrë dhe një grua të cilët janë nxjerrë të gjallë pa shenja të rënda dëmtimi, ata janë dërguar për mjekim specializuar, ndërsa disa orë më parë një 74 vjeçare u nxorre pa jetë, dhe personi i fundit i cili ndodhet në pallat, ndonse është mjaft e vështirë lokalizimi, bëhet fjalë pra për një 58 vjeçare, e cila të paktën sipas ekspertëve këtu ka ndruar jetë, por që ne për arsye etike nuk mund të themi emrin e saj, por gjithsesi do të punohet, është mjaft e vështirë, madje na është thënë që ky operacion mund zgjas deri në orët e para të mëngjesit, por shpresojmë që të mbyllet pasi edhe koha këtu, edhe koha alba ka qenë mjaft e vështirë, kemi pasur një furtunë pak momente më parë, operacioni u ndërpre, por që sapo ka rinisur dhe shpresojmë që të mbyllet sa më shpejt. Rikujtoj, pra kemi një hetim të policisë, një hetim të prokurorisë për pronarin e bar kafes, sigurisht ai ka ndërhyrë në të paktën 4 kolona, me aq sa na u thanë ne, duke bërë që Tërmeti të jetë shkatërimtar për të gjithë pallatin, duke bërë që 2 katet e tij. Kati i parë ku ka qenë pra bar kafeja, por dhe kati i dytë të përfundojnë nën tokë. Juli, një operacion i vështirë që po vazhdon me intensitet pavarësisht kushteve të motit edhe në këto orë të vona të mbrëmjes, do të presim me korrektes për finalizimin e tij për çështje etike, ashtu siç paralajmërove edhe ti, nuk do të themi emra, identitete ose shifra, ndonse na paralajmërove se bilanci mund të rëndohet në orët në vim. Për momentin unë të falenderoj për këtë raportim përmbledhës. Para se t'ju japim fjalën të ftuarve të mbrëmjes së sotme, në A2 ju njohim me një kronik që thot shumë. Elona Gjylmi në tregon se si në Durrësin, të cilët bojë braktisin qytetarët e tij dhe paniku ka kapluar gjithçka. Prezantojmë fillimisht të ftuarit, të cilët tashmë janë bashkuar me ne dhe ju keni mundësi të shihni edhe në ekranet tuaja televizive. Tashmë nga Open Data Albania është përfaqësuesja e cila do na flas pak më gjatë për analizat e bëra së fundmi. Ajo ka
qenë aktive orët e fundit duke tentuar të sensibilizoj masat, sensibilizoj strukturat dhe autoritetet të cilat do duhet ishin aktive. Kemi përfaqësuesen e World Vision, e cila do na e thotë edhe fjalën e saj për kontributin dhe solidaritetin e kësaj organizate, gjithashtu edhe inxhinierin zotin Papa, i cili do të flas pak më shumë për anën e ekspertizës dhe opinionin e tij për eksperti që në këto momente të rëndësishme i vlen shumë të gjithëve. Tashmë i rikthehemi materialit, vjen nga Durrësi, paniku, alarmi dhe dhimbja që thotë gjithçka nga ande. Durrësi po përjeton një eksod masiv. Të gjithë po largohen prej tij, të rritur, të moshuar dhe fëmijë, të pasigurt për jetën në banesat e tyre. Rrugët e Durrësit janë të shkreta. Qyteti të dytë më të madh në vend po i largohen qytetarët, disa në veri dhe në jug të vendit, por shumica jashtë territorit të Shqipërisë, për t'u shmangur të tjera tërmeteve. Tiranë. Teme motor, më mbledhur atje. Patën sot e nesër, dhe të hënë mëngjes, jam punë, jam mërtin e punë. Do vinë mëngjes dhe ikin drejt. Timi pa lek me vete, pa pasaporta, pa dresa për fëmijët, jemi të llatarisur. Nuk tim nga të marim rrugët. Ti kemi në Kosovë, si jemi dokumenta. Për Greqi, që të bëjmë? Ku të rikë, kam frikë. Sa do rini? Nuk e di, do shohim shpinë, mas 2 jave i muaj, nuk e di, edhe mund t'ikin një Itali pas e këtë shuni tjetër, nuk kthehem, kam frikë. Do largojmë të paktën për sot vetëm për fëmijët, të shpëtojnë fëmijët. Ne do vim prapë në detyrë. Kam shpinë ke pallati në katë 9, atje si do se kam lënë pasaportat, s'do ikë jashtë vendit. Por do largohem, do ikim nga jugu. Qosim qytet i pabalushëm nga mafia e betonit. Kjo është. Durrësakët thonë se në mënyrë abuzive çmimet e fluturimeve jashtë vendit janë rritur, ndërsa kërkesa mbetet e madhe. Ndërkohë makinat krijojnë radhë masive për në Rinas dhe në hyrje të kryeqytetit. Dëshira për t'u larguar është aq e madhe sa çon deri në rrezikim të jetës. Edhe pse nuk është një zonë e sigurt, në pallatin 6 katësh, banorët të cilët dolën gjallë tentojnë të futen sërish për të marrë pasaporta dhe për t'u larguar. Këtë na e konfirmojnë dhe efektivët që ndodhen këtu afër, gjithashtu dhe zjarfikësit francez, të cilët janë ushtarak dhe për të ruajtur sigurinë e tyre, por dhe personave të tjerë, kanë refuzuar që të ngjisin personat që shtëpinë e kishin në katin e 6 dhe për të mundsuar atyre dokumentat me cilën do të lëvizin të lirë. Po kërkojmë për një grua që ndodhet aty. Nuk jemi të sigurt, por nga lista e policisë rezulton një grua e humbur që jetonte në katet e para. Kati i parë dhe i dytë janë bashkuar, na u desh t'i presim dhe krijojmë një tunel për të nxjerrë njerëzit. Nuk e kemi prioritet që të ndihmojmë disa persona të marrin sendet e tyre. Prioriteti ynë është t'i nxjerrim njerëzit e gjallë. Nuk duam që ushtarët tanë të dëmtohen ndërsa po marrin sendet e njerëzve, por të shpëtojnë jetët e tyre. Zonjën në Rënoja, jashtëgardit të sigurisë së zjarfikësve ushtarak francez, po e pretende me shpresë motra. Motrën teme këtu. Edhe më ka hyrë poshtë, e nuk më ka dalë akoma ka 3 ditë. Bon, shpresën ke Zoti, ndihmoni çik, më nxjerrni atë motër. Por tragjedia në pallatin 6 katësh në afërsi të shkollës Vasilziu, ku humbën jetën dhe fëmijë, mund të kishte qenë edhe më e madhe. Banorët fajsojnë pronarin e lokalit në katin e parë që ndërhyri në strukturën e pallatit, duke shkaktuar tragjedinë. Sa do lloj ore tjetër para 12 natës do kishim pas 100-200 viktima. Vetëm kaq mund të them. Ishte i frekuentuar si lokal? Absolutisht po. Këtu janë 2 shkollat, është kopshi, prindër, fëmijë, pleq, lokal familjar. Mund të jenë punimet që janë kryer aty shkak? Gjithë qytetarët e Durrësit dinë vërtetat. Duke filluar nga kryetari i bashkisë, kryetari komune, ndërtues, pronar, qytetar, gjithë së bashku e kemi gabime. Mund të heq muret anësore. Se ato më banë, ndihmojnë. Kolonat nuk pa domenjë ti ke hequr. Nuk ka sens logjik që ti heqin këmbët. Ndyshe bie. Përderisa ka rënë pjesa andej e pallatit sipër atij dyqanit, kishte blerë dhe katet e para këtu dhe do ta bënte të gjithën. Kjo tregon që ai është shkaku. Por ndërkohë, në Durrësin e boshatisur, strukturat shtetërore ende nuk ka një bilanc dëmesh, as të dhëna të sakta, se sa prej ndërtesave janë të rrezikshme për të jetuar. Të dhëna nuk ka, as nëse këto dëme janë mbartura që nga Tërmeti 21 shtatorit. Filluar riparimet e tyre, por Tërmeti që ra nuk na la kohë që të mbyllim këto lloj riparimesh. Kështu që për të riparuar ato u desh një kohë inkubative
për të bërë riparimin, por nuk arritën dot sepse tërmeti tjetër nuk lako. Kishit identifikuar një numër? Jo, nuk kemi një database saktë se sa ishin, sa ishin. Akoma, neve jemi në terren, po bëjmë ulëmtimet përkatëse dhe më vonë do t'japim një raportor sishëm për të gjitha dëmet që kanë ndodhur dhe si kanë ndodhur. Eksodë në Durrës, thot gazetarja jon, trishtim e mallëngjim sjellin këto pamjet për secilin prej jush e secilin prej nesh në studio. Open Data Albania dhe përfaqësuesja Renita Brahaj do ta kenë fjalën në fillim. Ju kam parë jeni aktive që në orët e para të mëngjesit të asaj tragjedie, kur Tirana, Shqipëria u zgjua etshëm. Pyetja e parë që ngritët ishte zonja Brahaj, kush është koordinator shtetëror emergjence? Si u rezultoi? Kush është dhe kush duhet ishte? E para do me thënë është jashtëzakonisht edhe fjala eksod është më rënd, po aq e rënd sa dhe fjala Tërmet, sepse ne po e vuajmë largimin prej 3 dekadash të shqiptarëve nga pjesa e Shqipërisë. Po, e ngrita këtë pyetje sepse natyrisht njerëzit duhet të dinë të koordinohen, të organizohen, të dëgjojnë një profesionist i cili sot ka vendosur një shirit të kuq në një banesë dhe ne nuk duam të kemi viktima të tjera. Pra është e vështirë të lësh banesën tënde, të lësh pasurinë që ke, por natyrisht sot duhet të dëgjojmë të gjithë ata inxhinierë që kanë dalë në terren, janë inxhinierë shqiptar apo inxhinierë të cilët kanë ardhur sot nga Kosova, sikurse kemi dhe mjaft konsulentë të tjerë të cilët unë e di që janë nëpër fshatra dhe nëpër zona të ndryshme të dy qarqeve që janë prekur rënd nga Tërmeti. Mendoj që po, koordinimi ka qenë pjesa kryesore për të cilën çdo lloj qeverie me integritet pa integritet, nën akuza apo jo nën akuza, do duhet ta bënte në mënyrën më të duhur, më fisnike, por edhe më profesioniste ose më njerëzore të mundshme. Unë kam punuar në terren sepse nuk vi nga jeta e një aktivistit të shoqërisë civile. Unë vi nga një background gazetari dhe di shumë mirë do thot një situatë emergjence, një situatë ndryshe, një situatë ku njerëzit duhet të punojnë me orë të tëra dhe të mobilizohen për dhënë ato që mund t'japin. Qoftë dhe në një sektor të thjeshtë siç është media apo në sektor të tjerë të organizimit. Nuk e kam kuptuar akoma çfarë po ndodh me koordinimin, nuk e kam kuptuar kush janë koordinatorët e vërtet pranë institucioneve shtetërore, nuk e kam të qartë cili hall kryeministria apo ministrie është vënë në dispozicion të komunikimit, të instruktimit të njerëzve të cilët ose janë viktima ose duan të ndihmojnë, dhe nga ana tjetër më duket sikur e kemi këtë problem dhe nuk po hezitoj prej disa orësh të bëj kritikat e mia sikurse të përgëzimet e mia për ata njerëz të cilët i shoh të jenë solidar, fisnik, por edhe të gjendur në kohën dhe në vendin e duhur. Zonja Brahaj, argumenti kohë për organizimin në situata si kjo krejtësisht paparashikueshme është i pranueshëm apo jo? Grupet e punës janë aty dhe duhet thjesht funksionalizohen apo ato duhet ngrihen për fatkeqësi natyrore si Tërmetet? Grupet janë, ne kemi domethënë në institucione të cilat kemi agjensi tashmë sepse ka ndryshuar emri së fundit, të cilët duhet merren me emergjenca civile. Pra kjo është një emergjencë civile dhe këtë e kuptuam që në sekondin e parë të gjithë. Këto emergjenca janë në nivel qendror, pranë Ministrisë të Mbrojtjes, por këto emergjenca janë edhe pranë bashkive apo qarqeve. Pranë bashkive është diçka e sigurt, pranë bashkive kryesore. Këto duhet kenë planet e tyre, rezervat e tyre, njerëzit e tyre, por edhe strategjinë e tyre të punës, sepse gjatë gjithë ditëve të vitit nuk bëjnë asgjë tjetër, vetë se garantojnë se si mund të sigurojnë emergjenca të ndryshme që janë nga uji, nga zjarri. Për fat keq tashmë po flasim që jemi një vend kritik dhe me mjaft problematika dhe tragjedi dhe nga tërmetet. Unë kam një indinjat shumë madhe për faktin që situata emergjencës apo e fatkeqësisë natyrore nuk u shpall që në sekondin apo që në momentin e parë që kuptuam që kishim rënoja, viktima, që kuptuam që kishim një masë njerëzish të cilët ishin të traumatizuar. Nga ana tjetër, domethënë me këtë vështirësi, mendoj që nuk patë mundësi të kishim njerëz të vërtet të dilnin përpara kamerave, jo për të nxjerrë, jo për të qarë, pra nuk na duhen ministra dhe shtetarë qaraman, po për të thënë se ku, si, qysh duhet të koordinohet. Ndonjëherë madje kam parë shtetin sikur ka bërë garë me disa iniciativa, siç ishte iniciativa në mbrojtje të teatrit, të cilët thjesht dhe spontanisht thanë ne duhet ndihmojmë nëse ka njerëz në qell të hapur, diçka nga vetja jonë, nga shtëpitë tona, në çantë, ushqime, veshje.
mund t'i grumbullojmë dhe mund t'i çojmë diku. Nuk pash makina për transport, nuk i pash ato qeset dhe paketat e shpëtimit ose paketat e emergjencës me ushqime, veshmbathje në sekondat e para nga depot e rezervave tona shtetërore. Ju garantoj që në inventaret tona kemi të tilla. Nuk pash ndonjë shtab pranë në Ministrisë së Mbrojtjes, pra nuk do të duhet ishte ministri, një titullar politik, një funksionar civil, do duhet ishte dikush i cili është ndoshta edhe antar i shtabit apo i policisë së shtetit, të cilët janë më të përgatitur, pra të cilët janë forca, nuk janë thjesht burokrat dhe zyrtar. Edhe tani nuk di se cili është plani masave ose cili është lista instruksioneve që japin për viktimat, për njerëzit që duhet ndihmojnë, për funksionarët që duhet të organizohen, di vetëm që ka një llogari thesari, e cila gjithashtu jepet në një mënyrë pak të çuditshme sepse mund të ishte dhënë edhe më thjesht me numra, nuk ka nevojë të bëjmë promocion për e-Albania, megjithatë është shumë mirë dhe që është e-Albania. Thesari është mbyllur dje, se cilat janë shifrat e dhurimeve pranë thesarit të shtetit, është përditësuar dje në orën 15 dhe sot nuk kemi informacion, do duhet ndoshta të presim të hënën sepse me sa kuptoj punojësit e thesarit nuk janë në punë, megjithëse jemi në një situatë fatkeqësie natyrore. Pra unë nuk gjej dot dhe do shpresoja shumë që kjo krizë humanitare të ketë ekipe të tjera, të cilët koordinojnë, drejtojnë, të cilët do të fillojnë të bëjnë çdo proces pune që duhet, që tek emergjencat, që tek spitalet, që tek planet e evakuimit, sepse mendoj që duhet kemi plan evakuimi në orët që vijnë, sepse ne jemi akoma në lëkundje Tërmeti dhe disa zona janë më të rrezikuara edhe për shkak të amortizimit ose gjendjes të banesave. Nuk kemi një ekip ose një shtab sismologësh të cilët sadopak mund të koordinojnë, mund të konsultohen me njëri tjetrin dhe t'japin minimalisht mesazhe ose informacion të qartë që kush e vendosur harta sismike, çfarë do thotë, çfarë presim, por nuk kemi dhe një thirrje publike për ata njerëz si i pam në kronikat tuaja, të cilët hezitojnë të lënë banesat ose dëshirojnë të rikthehen në banesë për të marrë pasaportën, për të marrë diçka që ju duhet, disa nuk duan as të dalin sepse ju duket shumë e vështirë të lënë shtëpitë e tyre dhe të flenë në rrugë apo të flenë në çadra, pra nuk e kemi këtë. Unë nuk e shoh, domethënë, shtetin shqiptar në nivelin që do duhet të ishte, pavarësisht se është një shtet jo shumë i pasur, është i varfër, është një shtet që ka probleme të integritetit, është një shtet që e deklaron veten gjithmonë viktime e krizave politike, është një shtet që gjithmonë gjen armiq, po herë opozita dhe herë aktor të tjerë në institucione, pra unë nuk e di kush është koordinator kryesor, kush është zëdhënës, kush është numri që duhet të lidhet me inspektorët të cilët po bëjnë verifikime në terren, kush janë shtabet të tjera të cilët duhet të ndihmojnë. Shikoj vetëm përpjekjet e medias për të koordinuar, për të instruktuar, shikojnë edhe ca deklarata të cilat nuk janë inkurajuese nga njerëz të shtetit, se pra sot nuk është dita për të proceduar ose për të kërcënuar ata të cilët artikulojnë në portale, qoftë edhe me mungesë etike. Mendoj që ne kemi shumë nevojë për një grup të mirë koordinimi. Mungesa e koordinimit, të organizimit, pikpyetja fillestare që ju dhe shumë njerëz të tjerë kemi ngritur. Në fakt, ajo mungesë për cilën po flisni ju, ato skenat të cilat ju i përmendët dhe epizode që do duhet ekzistonin, ndoshta edhe në ekranet tona televizive, Zonja Brahaj u pan si organizime, por jo nga strukturat shtetërore, ishin kryesisht nga organizatat jo qeveritare, ishin nga njerëzit e thjeshtë rëndomt, nga personalitetet, nga njerëzit e shoqërisë civile që nuk vinin vetëm nga vendi, por nga gjitha trojat shqipfolse edhe më tutje. Besoj se ju aty e pa solidaritetin, megjithatë qeveria Rama tashmë nuk do ndihmë, jo materiale, do vetëm ndihmën financiare përmes kontos dhe aty apeli publik që bëhet për e-Albanian. Kjo është thirrja e vetme. Qeveria shqiptare nuk do ndihmë, po un kam qenë në kampin e Thumanës të paktën dhe kam parë që fare mirë aty, domethënë, ende ushqimet dhe disa artikuj higjiene janë siguruar po për shkak të kontributeve vullnetare. Pra qeveria shqiptare do thoshte nuk dua ndihmë, duke thënë që un kam një kontingjent prej kaq qindra apo mijëra njerëz të cilët janë në vend strehime, pra janë në këto kampet e improvizuara dhe un kam një sasi paketash ushqimore ose vaktesh ushqimore në depot e rezervave që është kjo dhe deri në këtë moment jemi të garantuar. Por sa kohë që njerëzit kanë ushqim sot, madje kanë dhe me tepric ndoshta në ndonjë vend sepse nuk është koordinuar për të çuar sa duhet dhe kur duhet, por nuk e dim nesër sepse qeveria ndonjëherë duke thënë që kemi mund të bëjë dhe një efekt të gabuar. Un kam qenë dje në kampin e Thumanës. Është e vërtet, aty shkolla që është për bri ishte e mbushur me veshmbathje ose me paketa
paketa veshmbathjes. Por problemi është që ato janë siç i kemi paketuar në njerëzit, pra nuk janë të seleksionuara. Askush nuk di çfarë ka ku. Dhe në fund të ditës, mbasi isha përpjekur dhe unë të jepja një dorë tre zonjave deputete, shumë pjesëmarrësve nga shoqëria civile, shumë njerëzve të thjeshtë që donin të ndihmonin, gjej një vajzë të vogël e cila më thotë më fal, po unë dua çorape. Dhe aty e kuptova që kishte fëmijë zbath në atë kamp, ndërkohë që kishte pafund paketash, por nuk kishte njerëz që të seleksiononin, këtu janë këpucët, këtu janë çorapet, këtu janë për fëmijë, këtu janë për të moshuar, këtu janë artikuj higjiene e të tjerë e të tjerë. Kështu që zoti Rama, kryeministri ynë, bën shumë gabim që jep disa mesazhe të cilat nuk i ka shumë të qarta situatat ku dhe si dhe çfarë. Ne kemi nevojë për çadra. Do duhet domethënë dhe në gjuhë të huaj, t'ju themi të gjithëve që në fshatrat shqiptar ka njerëz të cilët rrinë në oborret e banesave, nuk futen në banesë dhe nuk do duhet të futen në banesë, sepse këto fshatra, ndoshta edhe pak të shpërndarë, sepse është një shtëpi këtu, një shtëpi aty, pra ndryshe nga qytetet, nuk janë në të njëjtën zonë. Ka njerëz të cilët nuk duan të braktisin shtëpit, por nuk mund të flenë në shtëpi ku soleta është çar apo muret kanë rënë për gjysmë. Ne në mënyrë urgjente kemi nevojë për këta njerëz që po i largojmë në banesat, ose po ju themi të mos futen në banesë, kemi çadra madje edhe me cilësi më të mirë. Ne kemi nevojë për paketa të sakta veshmbathje, higjiene, dhe për paketa të qarta ushqimore, sepse këta njerëz kanë ditë që ushqehen, sot kanë ardhur 1000 vakte nga Kosova, për shembull, në orët e para të mëngjesit dikush më zgjonte dhe më thoshte ku mund t'i çojmë, sepse kemi gatuar në orën 3 të natës dhe dëshirojmë që njerëzit kenë një vakt të ngrohtë dhe po vijnë me nxitim. Prandaj unë do doja të thosha që nuk shoh ndonjë koordinim dhe as mesazhe të qarta nga institucionet. Kështu që do duhet ishte, pra do doja që të kishte një takim mes palëve, mes njerëzve, mund të thrasin dhe shoqërinë civile, mund të thrasin edhe ekspertë të ndryshëm, mund të thrasin edhe grupet e profesionistëve, inxhinierët, shoqatat e mjekëve, të infermierëve, të punojësve psikolog, të punojësve social, të kërkojnë ndihmë, domethënë të kërkojnë koordinim. Ne jemi gati të mobilizohemi dhe besoj që nuk jam vetëm unë, po janë shumë profesionistë ose shumë aktivistë që do donin ta bënin në mënyrë më të koordinuar atë pak gjë që mund të bëjmë, por që ndoshta dhe një fjalë, dhe një koordinim, dhe një kërkesë e thënë bukur ose e thënë mirë në kohën e duhur, është ajo që do duhet. Do të ngrem pikë pyetjet pas pak. Mungesa e koordinimit vjen si rezultat i përvojave të mangëta, i faktit që siç e thatë ju, ne jemi një shtet i varfër dhe i vogël, për shkak të abuzimeve të mundshme të cilat janë përfolur së fundmi, apo edhe për shkak të kaosit të këtij momenti të parë të kësaj tragjedie të rëndë dhe të paparashikueshme. Megjithatë, unë doja ta shihja se sa mirë janë organizuar organizata, nisma dhe solidaritete të cilat vijnë nga të tillë si World Vision. Ne kemi tashmë edhe në studio është Artina Morava, e cila na flet tashmë në komunikim të drejtë për drejtë dhe linja është për të. Zonja Morava, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Faleminderit fillimisht në emër të gjithë shqiptarëve për solidaritetin, për iniciativën tuaj dhe jo vetëm, sepse kanë qenë të shumta organizatat që ju janë bashkuar në nisma. Dua ta di se si World Vision ka aktivizuar strukturat menjëherë pas lajmit të dhimbshëm për sulmet e tokës. Si nisën iniciativat tuaja, ku drejtuat dhe si ndihmuat në terren? Mirëmbrëma, nuk është shumë e lehtë që të jem këtu për një arsye si kjo. Në fakt, vetëm një muaj më parë ne ngritëm një tent për të rikujtuar përfshirjen që World Vision kishte pasur gjatë krizës kosovare në 99-ën, dhe është e dhimbshme që të shikojmë që i ngrem tendat prej vërteti për të ndihmuar shqiptar nga kjo krizë e tërmetit. Në orët e para të ditës së martë, stafet tona ishin në Thuman, ishin në Durrës, ishin në Lezhë, ishin në Laç, ishin në Tiranë. Rreth 40 punojës World Vision kanë qenë për ditë në këto zona dhe vullnetar gjithashtu. Sigurisht që reagimi i parë ishte mbulimi nevojave emergjente, pjesa me batanie, ushqime, dyshek, artikuj higienik, detergjent, duke plotësuar nevojat bazë, kryesisht ushqimet të shpejta për fëmijët apo gjithashtu për të rriturit. World Vision një organizat me fokus fëmijët gjithashtu, ne me njëherë kemi ngritur hapësira miqësore për fëmijët, sigurisht që në një situatë të tillë që mendoj e ka gjetur të papërgatitur jo vetëm qeverinë shqiptare, po edhe vetë individët, edhe ne si shoqëri civile. Në të njëjtën kohë mendojmë që është e rëndësishme që fëmijët të gjejnë një mënyrë për t'u mbështetur psikologjikisht në këtë situatë të vështirë, të cilët ata vetë dhe familjet e tyre janë duke kaluar. Kështu që prej ditës së djeshme, si në Lezhë, ashtu edhe në Laç,
në Durrës apo në Thuman, ne kemi dërguar vullnetarë dhe staf punonjësi tanë për të kryer aktivitete me fëmijët. Është në fakt sa e dhimbshme e trisht, po aq edhe ngushëlluese të shikosh fytyrat e fëmijëve, ndërkohë që përpiqen t'i largohen dhimbjes ose të shprehin dhimbjen e tyre nëpërmjet aktiviteteve të thjeshta që ne kemi qenë duke organizuar në këto zona ditët e fundit. Soja Morava, dhe duke u marrë me fëmijët, besoj se keni dhënë kontributin më të vyer në këto orë të vështira për ta, kur edhe prindrit duket dhe natyrshëm janë të papërshëndruar. Natyrisht që nisma juaj, aktivizimi i menjëhershëm në terren ka qenë mirëseardhur për njerëzit në nevojë, për fëmijët e atyre prindërve, por si bashkoordinuat me strukturat shtetërore? Ne e dimë që keni vepruar të detyruar në të njëjta terrene. A ishit mirëseardhur aty? Në fakt, kemi qenë të mirëseardhur në të gjitha zonat që në orët e para të ndërhyrjeve tona. Sot situata duket që nuk ka qenë po aq e lehtë sa ditët e para në fakt, për shkak sepse ka ndryshuar përqasja dhe institucionet shtetërore duket që kanë një përpjekje për të koordinuar dhe për të organizuar ndërhyrjet në mënyrë më të qëllimshme, dhe më qëllimshëm janë duke kontrolluar, koordinuar ndërhyrjet apo prezencën e institucioneve të tjera apo organizatave kryesisht në kampe, në Thuman apo në Durrës, po kryesisht në Thuman, ku ne kemi qenë sot, ka pasur një lloj rritje të kontrollit dhe deri diku është e kuptueshme, për shkak sepse hyrja pa kriter dhe pa monitoruar e gjithkujt mund të krijojë dëme kryesisht për fëmijët apo personat më të rrezikuar. Zoja Morava, ky lloj filtri i cili është përdorur ditën e sotme nga strukturat qeveritare e ka penguar aktivitetin tuaj, ndihmues le ta themi atje? Deri diku na ka detyruar ne që të përshtasim atë që kemi qenë duke bërë. Në fakt ne sot kishim planifikuar që të kishim 6 orë aktivitete në Thuman dhe kemi kryer vetëm 2 orë aktivitet për shkak të përshtatjes që na është dashur që të kryejmë kryesisht aktivitete me fëmijët apo aktivitete të tjera që kemi pasur planifikuar për të kryer me të rriturit. Kështu që sigurisht që e ka ndikuar. Gjithsesi, nga ana tjetër, shpresojmë që nesër të ketë një thirrje dhe një qëndrim më të organizuar me qëllim që ndërhyrjet tona të jenë të mirë koordinuara dhe secila prej organizatave të japi kontributin e vet në mënyrë më të mirë të mundshme. Sigurisht si shoqëri civile ne jemi përpjekur që të vim bashk. Aktualisht në fakt nuk kemi arritur që të kemi një takim të qëllimshëm në të cilin vim në të njëjtën tavolinë të gjitha organizatat e shoqërisë civile, duke nisur që nesër në mëngjes është një takim i parë i organizatave të shoqërisë civile për të koordinuar ndërhyrjet, por në të njëjtën kohë ne kemi pasur ndërveprime bilaterale mes organizatave të ndryshme për të organizuar ndërhyrjet tona, për të ndarë kontributet tona, për të shmangur mbi vendosjet apo për të siguruar që operacionet mbulojnë të gjitha zonat që janë në nevojë. Pra, kontributet tuaja nuk mbarojnë këtu dhe do të vijojnë edhe në ditët në vijim, sepse duket se ditët dhe orët e vështërësisë për ta do të jenë të gjata. Në mos gabohem, World Vision dhe jo vetëm për këta njerëz me kaos psikologjik në këto orë të vështira, e sidomos për fëmijët, ka dhënë edhe një lloj trajtim nga ana psikologjike. Si e kanë pritur, si janë reagimet e tyre të para? A është i vështirë rikuperimi? Prindrit janë të parët ata që i japin zë asaj të cilët ata përjetojnë dhe janë mirënjohës për ndërhyrjen tonë kryesisht në punën me fëmijët. Në fakt ishte shumë interesante dje një letër që një nga fëmijët kishte shkruar. Një nga fëmijët thoshte shumë faleminderit që jeni duke na ndihmuar, shumë faleminderit që jeni këtu dhe kam shumë gjëra për të thënë, ju lutem më ndihmoni, kam shumë gjëra për të thënë të cilat nuk i them dot në letër, e cila shprehte deri diku rëndesën psikologjike dhe atë luftën që me cilën fëmia ishte duke u përballur, por në të njëjtën kohë ishte ngushëlluese të shikonim një kanal në të cilën fëmia shprehte ato emocionet e veta. Në të njëjtën kohë prindrit na falenderojnë pambarimisht për ndihmën që ju japin fëmijëve, apo vetë prindrit nëpërmjet World Vision apo organizatave të tjera ndihen të suportuar kur kanë mundësi që të shprehin nevojat e tyre apo ato traumën e tyre psikologjike në këto ditë të vështira. Pra, ka kthjelltësi minimalisht kur ata perceptojnë ndihmën të cilën kanë nevojë dhe po e marrin nga ju. Është shumë e dukshme dhe artikulohet me zë të lartë.
nga personat e ndikuar dhe të ndihmuar. E mrekullueshme puna që po bëni. Por kur syt i kthejmë tek ndihmat financiare dhe ato morale, Kosovën do të na duhet ta listojmë pothuajse të parën. Pakor pasi lëkundjet e tokës zgjuar nën makth çdo shqipfolës, e jo vetëm ata që u prekën nga Tërmeti, erdhën qindra e mira sinjale nga Kosova e diaspora e saj. Ofruan strehim, u mobilizuan në grupe, individ, familjar, shoqëri civile, për material ndihmash, ushqime, veshmbathje, ilaçe, gjithçka. Qeveria alokoi fondet dhe tha se çdo derë në Kosovë, edhe zyrtarisht përtej solidaritetit, është e hapur për vëllezërit shqiptar. Çdo nismë ishte një model reference. E një nga ato më emocionuese ishin edhe plisat e Kosovës. Tifo grupi tregoi se nacionalizmin e entuziazmin nuk e ruajnë vetëm në rast ndeshje sportive. Për të na e sjell idenë e organizimit, ne tashmë e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina, Denis Pitarkën e plisave. Denis, mirëmbrëma dhe fillimisht një faleminderit të madhe. Normal, ndërsa për faleminderim nuk ka nevojë, se kjo është një reagim emocional, një tragjedi që na ka godit neve, edhe ne vetëm reaguam kashit kësaj tragjedie. Reaguat emocionalisht, por u organizuat dhe u mobilizuat në një shpejtësi marramense, vetëm kur ju pam se ju nisët. Si nisi gjithçka, si e ju dëuat dhe si arritët të vini aq shpejt me ndihma të cilat pothuajse kanë tepruar? Faktikisht, e përmenda më herët, ky ishte një reagim emocional, i cili me kalimin e kohës në aspektin pozitiv filloi të del pikë prej kontrolle. Domethënë na fillum një nismë modeste, e cila pastaj nuk ishte më nismë jona, po ishte nismë të cilës ju bashkangjitën të gjithë qytetarët e Prishtinës, edhe nisma ne i aktualisht jemi përgjigjë, domethënë kërkesave që kanë ardhur prej institucioneve që disi të vihet nën kontroll kjo puna e dërgimit të një kategorie të ndihmave, po sidoqoftë ne jemi aktiv edhe jemi të gatshëm përsëri të përgjigjemi nevojave. Denis, ju mbërritët në teren, ndihmuat edhe vetë në shpërndarjen e ndihmave, aktualisht po vazhdojnë të merren me këtë fushat ose mision të rëndësishëm që ju e quani emocional ju si plisa, apo janë gjithë qytetarët e Prishtinës dhe Kosovës që kontribojnë aty në sheshin ku ju keni filluar të mblidhni fillimisht ato ndihma? Zyrtarisht ne fushatën e kemi ndërpre sot. Sidoqoftë jemi ballafaqur me një fluks të kërkesave të qytetarëve të cilët i janë drejtuar Prishtinës, edhe ne nuk kemi mund të qëndrojmë indiferent karshi këtyre kërkesave. Normalisht ne në asnjë çast nuk pretendojmë ta ushtrojmë rolin e shtetit, rolin e institucioneve, po ne vetëm jemi përgjigj kërkesave. Edhe për momentin ne kemi edhe fizikisht që na drejtohen qytetarë të ndryshëm prej zonave të prekura, prej Durrësit, sapo e sistemuam një familje nga Laçi, po sidoqoftë në asnjë mënyrë nuk pretendojmë të zaventësojmë institucionet e shtetit. Absolutisht. Denis, kam dëgjuar se plisat dhe jo vetëm, edhe të tjera organizime, njerëz, familjar, individ, presin atje njerëz. A ka një lloj orientimi për njerëzit që mund të kenë nevojë dhe ndoshta do të drejtohen vetë në Prishtinë? Më duhet ta pranoj se momentalisht funksionojmë në një kaos. Nuk është se kemi databazë sakt një institucion i cili kontrollon databazën, na e dim se sot për momentin plisat administrojnë rreth 250 shtretër, numër i cili nuk presim të rritet. Ne do t'i administrojmë këto 250 shtretër dhe ngadalë do të rhiqemi. E di se ka edhe organizata tjera jo qeveritare, ka në mënyrë individuale që kanë identifikuar familje edhe të cilave u ofrohet strehimi edhe nevojat elementare si që ushqimi, mjetet higjienike, gjërat ngjashme. Po sidoqoftë, nuk është se ne inkurajojmë njerëz të drejtohen Prishtinës, po ne jemi këtu të përgjigjemi situatave. Megjithatë, gatishmëria dhe përgjigjja juaj do të jetë aty nëse ata do të kenë gjithmonë nevojë. Dhimbja ju solli në Tiranë, a dhe dashuria natyrisht, nacionalizmi me cilin jeni brumosur, kur erdhët këtu çfarë ndjet, Denis? Kështu, pikë pari, nëse i marrim vetëm familjet të cilat kanë pësu, kanë humbë antar të tyre në Tërmetin, kemi dy mbiemra që janë tepër simbolik për Kosovën. E kemi mbiemrin Cara, i cili lidhet me Indrit Carën, edhe ka pas, domethënë të afektuar direkt viktima prej mbiemrit Cara, edhe kemi familja Ahmet Metaj, mdokët ishte,
e cila ka dhënë 3 dëshmorë në Kosovë. Nuk them e njëjta familje, po me atë ndihemën ne kemi dhënë, ata kanë dhënë 3 dëshmorë në Kosovë. Edhe normalisht se ne në asnjë moment, në asnjë rrethon nuk do të qëndrojmë pasiv karshi gjithçka që ndodh atje. Ne kemi një të mirë, se kemi logjistik, jemi grup tifozësh, kemi logjistik, kemi njerëz, edhe ne jo vetëm me mesazhe në tribuna, ne jemi tregu të gatshëm të participojmë edhe në ndihma konkrete me prezencë fizike në vendet e goditura. Kemi njerëz të cilët prej momentit parë deri në kohën kur po flasim janë në vendet e goditura, edhe ne jemi këtu për çfarëdo që duhet. Denis, fillimisht më thënë nuk ka nevojë për falënderime, megjithatë faleminderit Plisat dhe faleminderit Kosovë. Jemi një. Faleminderit që ishit me ne. Nga pjesa emocionale e këtyre orëve, që është krejtësisht e pashmangshme, do duhet kalojmë tek ana profesionale dhe praktike. E pres në linjë të drejtë për drejtë zotin Dhimitër Papa, inxhinier konstruktor dhe pedagog, i cili na nderon me prezencën tonë për të na thënë pikërisht opinionin e profesionistit i cili e thasht është i çmuar në këtë orë. Zoti Papa, mirëmbrëma dhe faleminderit që gjetët kohë të vini nga terreni këtu. Mirëmbrëma. Pallate, shtëpi, hotele të ndërtuara në zona që duket se janë papërshtatshme. Cila është pesha e firmës së një inxhinieri ndërtimi që i besoj edhe ju e ndjeni mbi supe në këtë orë? Pesha e firmës së një inxhinieri ndërtimi padyshim që është shumë e rëndësishme, duke filluar nga respektimi i normave të projektimit dhe deri në përfundimin e ndërtimit, deri në vendosjen e elementit të fundit konstruktiv. Inxhinieri i ndërtimit të Shqipëri e bazon punën e vet në normat e projektimit të miratuara në vitin 89, KTP 89, por edhe në normativat evropiane të miratuara dhe të zbatuara nga të gjitha shtetet evropiane. Desha të theksoj se puna e inxhinierëve të ndërtimit në Shqipëri, jo vetëm atyre projektues, por edhe atyre të zbatimit, është një punë shumë e mirë, një punë cilësore me një nivel të lartë profesional, dhe e them me bindje dhe me përgjegjësi që nëse nuk do ishte e tillë, dëmet që do kishim numëruar në Tiranë, në Durrës, në Thuman, në Lezhë dhe në Shëngjin do ishin shumë më të mëdha për këtë intensitet tërmeti që përjetuan këto vende. Së pari dua të ndaj thellësisht nga njëra tjetra arsyet që shkaktuan shkatrimin e objekteve në Thuman nga arsyet dhe shkaqet që shkaktuan shkatrimin dhe shemjen e objekteve në Durrës. Zoti Papa, kjo do t'ishte krejtësisht e domosdoshme, ti identifikonim arsyet që mund t'jenë kryesoret, ndoshta për të reflektuar në këtë moment reflektimit të domosdoshëm dhe për t'i shmangur në të ardhmen, kur duket se gjithçka do duhet të rindërtohet edhe në parim, edhe në mendësi. Cilat janë ato gabimet trashanike të bëra në Shqipëri? Nuk do... Gabimet trashanike është një fjalë e madhe, nuk do dosha ta përdorja fjalën gabimet trashanike. Gabimet janë të shumëllojshme, gabimet janë njerëzore, përfshihet gjithmonë efekti njerëzor, por kur thash që dua t'i ndaj qartësisht nga njëra tjetra, desha të theksoja dy element. Shkatrimi i objekteve në Thuman erdhi si pasojë e cilësisë së dobët, por shumë të dobët atyre strukturave, duke filluar që në cilësinë e dobët të materialeve, të llaçit dhe të tullave, ato ndërtesa ishin shndërruar në një pirg mbeturinash. Llaçi ishte shkëputur plotësisht nga tulla, pra elementet vertikal të përfaqësuara nga muratura e tullës, aty ishin të një cilësie shumë të dobët, pothuajse të papranueshme. Përveç kësaj, këtij fakti i shtoi edhe element horizontal, soletat, të para pregatitura, me shufra qeliku të lëmuara. Praktik kjo e adoptuar në vendin tonë nga vendet që nuk kanë tërmet, nga vendet që nuk përjetojnë tërmet. Pra po flasim për materiale të papërshtatshme për terrenin ku ato janë ndërtuar dhe mënyra se si janë përdorur. Po. Duke ju referuar dhe vitit të ndërtimit, jetëgjatësia e këtyre objekteve mund të shkojë nga 40 deri në 50 vjet. Objektet kanë memorie, objektet kanë kujtesë. Këtyre problematikave që sapo theksova, do desha t'i shtoja edhe dëmtimet e mëparshme të ndodhura në këto objekte nga tërmetet e mëparshme, për të cilat jam i bindur që nuk është marrë asnjë mas, nuk është bërë asnjë restaurim, asnjë përforcim i tyre. Kështu që tërmetet paraardhëse kanë gjetur terren më të përshtatshëm duke gjetur dëme të mëparshme dhe duke shkaktuar ato pasoja katastrofike që ne pam atje.
Zoti Papa, dua t'ju pyes, Instituti i Ndërtimit shpesh në argumentet e tij i quante objektet rrezikuara ato që sipas ekspertëve janë kryer pa inxhinier, duke i konsideruar në vende risku, sidomos nga tërmetet. Por a justifikon kjo mungesën e monitorimit që do duhet ishte rigoros sidomos për këto objekte? Padyshim. Në Shqipëri ka shumë objekte të ndërtuara pa inxhinier, ka shumë objekte të ndërtuara me shpejtësi, me mjeshtra për të shmangur lejen e ndërtimit ose për të shmangur efektet e tjera shtetërore. Dhe këto objekte janë kategoria më e rrezikuar e objekteve. Në këtë pikë ndërhyn elementi aluizëm, i cili duhet i kontrollojë një me rigorozitet dhe me seriozitet të gjitha këto objekte përpara se ta jepen lejet e legalizimit, përpara se ato objekte të quhen pronë. Pikërisht, në opinionin tuaj pre eksperti, çfarë do duhet të ndodhë me ndërtesat e prekura nga ky tërmet, por jo vetëm, sepse ndonjëherë të krijohet përshtypja kur i sheh këto pamje, të cilat vijnë nga zonat e prekura nga ky tërmet i rënd për vendin dhe i papërballueshëm duket për ndërtimet e Shqipërisë, të krijohet përshtypja se do duhet ketë një rishikim të plot. E besoni se do duhej një hartë e përgjithësuar që do të vinte e freskuar e të gjitha ndërtimeve, jo vetëm në këto zona që i ka prekur tërmeti? Po, eksaktësisht jo vetëm në këto zona që ka prekur tërmeti, pasi gjithë territori i vendit tonë është një vend sismogjen, kudo mund të bjerë tërmet, mund të bjerë tërmet në Sarandë, mund të ketë tërmet në Gjirokastër, në Korçë, në Shkodër, gjithandej vendi ynë është një vend sismik, i cili çliron një pjesë të konsiderueshme të energjisë sismike të gjithë Evropës. Dhe vendi ynë klasifikohet në një nga vendet më sismike të Ballkanit, ku Ballkani është vendi më sismik i Evropës. Së pari do desha të qetësoja të gjithë banorët e Tiranës, të Durrësit, duke ju thënë se nuk ka nevojë dhe nuk ka arsye të tremben, qoftë edhe nga një plasaritje vogël në muret e Tullës, qoftë edhe nga një shkëputje e vogël e panelit të muraturës ndarëse ose perimetrale të objektit, nga elementet konstruktiv siç janë kolonat dhe trarat. Këto ditë kemi patur shumë telefonata nga njerëz të njohur dhe të panjohur, të cilët na pyesin dhe na dërgojnë foto ose na thrasin për të bërë ekspertizë të shpejt vizuale të objekteve pasi kanë frikë të qëndrojnë brenda në to. Do desha të them që dëmtimet e vogla si përfaqësore në këto element nuk përfaqësojnë dhe nuk përbëjnë asnjë problem jetik për strukturën. Zoti Papa, të gjithë janë të alarmuar dhe të gjithë ngren këto pyetje. Paniku i ka zënë, dalin në rrugë, nuk rikthehen dot në shtëpi duke parë plasaritjet në mure për cilat po flisni dhe ju. Meqense jemi në transmetim dhe shikuesit janë të gjithë kurioz dhe duan t'i dinë këto përgjigje. Si mund të identifikohen dëmet të cilat përbëjnë rrezikshmëri dhe ato jo gjithmonë në gjuhën tuaj profesionale? Këtë identifikim së pari do të theksoj që nuk mund ta bëjnë banorët vetë, nuk mund ta bëjnë njerëz jo profesionistë. Për këtë arsye janë ngritur grupe të përshtatshme edhe nga Instituti i Ndërtimit, edhe nga Bashkia, edhe nga Ministria e Punëve Publike, të cilat duhet i marrin objektet e dëmtuara me radhë, që vizitojnë ato një nga një, të bëjnë ekspertizat përkatëse dhe të shënojnë me bojë të kuqe ato objekte që janë të pabanueshme dhe përbëjnë rrezik për jetën e banorëve, që do të thotë që ato objekte duhet të zbrazen menjëherë dhe të mos banohen më, të shënojnë me bojë të verdhë ato objekte të cilat janë të restaurueshme, sepse kanë pësuar dëme të konsiderueshme, dhe për momentin derisa të restaurohen, ato prap mund të zbrazen, pasi një tërmet, siç e shohim që ditë e fundit kemi patur një aktivitet sismik jashtëzakonisht të theksuar, jashtëzakonisht intensiv, dhe objektet, sikurse e tham që dëmtimet mblidhen, në fund del një shumatore e dëmtimeve që shkakton dhe pasoja fatale për objektin. Dhe me ngjyrë jeshile të shënojë ato objekte të cilat janë të përshtatshme për banim dhe të qetësojnë banorët e atyre objekteve që nuk ka asnjë arsye për panik, asnjë arsye për frikë, pasi paniku dhe frika në këto momente nuk janë aleatët më të mirë të banorëve. Pa diskutim, por ka momente që ato duken të pashmangshme, sidomos nëse flasim për orët e fundit. Zoti Papa, kur kemi komunikuar ditën e sotme, ju më thatë si jeni në terren. Pra, në zonat e prekura nga Tërmeti, ku i keni prekur nga afër ato shtëpi të kthyer tashmë në gërmadha krejtësisht. A ka gjasa që zonat e prekura dhe ndërtesat me dëme të quhen të jetueshme sërish, nëse ato nuk janë trënuara plotësisht dhe kështu ka ndodhur me Tërmetin e 21 shtatorit? Ka njerëz të cilët i kanë quajtur ato shtëpi të banueshme, këta banor janë rikthyer në shtëpi dhe i kanë zënë gërmadhat pikërisht në këtë tërmet të dytë pa parashikueshëm. Po, kjo është e vërtetë. Është
absolutisht si kurse e thoni dhe ju, nuk duhet më të bëjmë gabimin e tërmetit të shtatorit, nuk duhet të neglizhojmë asnjë shenjë, nuk duhet të neglizhojmë asnjë dëmtim, duhet të klasifikojmë objekte në objekte të cilat janë të restaurueshme dhe mund të përforcohen, dhe në objekte të cilat nuk mund më të restaurohen, dhe në objekte të cilat duhet të shemben, pasi ato nuk kanë asnjë interes të restaurohen dhe të përforcohen, pasi kostoja mund të jetë më e lartë se sa të ndërtojmë një objekt të ri. Por, sikur se e thamë dhe më parë, këto vlerësime dhe këto ekspertiza duhet të bëhen vetëm nga inxhinier dhe nga ekspert të fushës. Ju e patë sot terrenin, e patë dhe e prekët nga afër. A është ky momenti kur duhet të nisi vizita në terren e ekspertëve, t'i prekin nga afër ato, t'i shohin dhe të nisin t'i vlerësojmë? Dose nëse i kthejmë anës politike, ka qenë qeveria e cila ka premtuar se deri në vitin 2020 gjithçka do të jetë rindërtuar. Madje nëse flasim për Thumanën, është premtuar se ajo do duhet të rindërtohet pothuajse plotësisht nga e para. Patjetër, vizita në terren e grupeve të ekspertëve ka nisur me njëherë pas tërmetit. Pra, nëse tërmeti ra në orën 4 të mëngjesit, grupet e ekspertëve nga Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit, nga Fakulteti i Arkitekturës, me në krye dekanët përkatës, kanë qenë në terren në Durrës. Kanë qenë në të gjitha objektet që kanë mësuar dëmtimet, duke klasifikuar arsyet, duke zbuluar shkaqet e këtyre dëmtimeve dhe duke bërë vlerësimet përkatëse për këto objekte. Pra, puna për vlerësimin e objekteve ka filluar menjëherë pas tërmetit. Nuk është pritur dhe nuk është humbur kohë. Koordinimi me sa duket ka nisur, ekspertët tashmë kanë zbarkuar në terren dhe ky është një lajm i mirë, ndoshta është edhe një moment për të reflektuar për gabimet e bëra edhe nga ana ekspertizës dhe analizës për ato që ne i quajtëm gabimet para të muajit shtator, të një tërmeti që pas ka qenë paralajmërues e një situate akoma më të agravuar dhe akoma më të rëndë. Ndërkohë, Arianita, siç e ke evidentuar edhe ti dhe aktivistë e shoqërisë civile mbështetur në shifra, tërmeti 26 nëntorit zbuloi edhe një herë apatinë e veprimit të institucioneve shqiptare. Syt ishin nga ekipet e vendeve tjera. Do të ndjekim një material fillimisht përgatitur nga gazetari ynë Angelo Aruni dhe rikthehemi për diskutuar bashkë me ju. Tërmeti 26 nëntorit zori zbuluar pa aftësinë e emergjencave civile për të përballuar fatkeqësitë natyrore. Këtë e pranon edhe vetë qeveria shqiptare, kur në qershor të këtij viti hartoi projektligjin e ri për mbrojtjen civile. Në relacionin që shoqëronte këtë draft, deklarohej se Shqipëria renditet në vendin e parë në Europë si më e ekspozuar ndaj fatkeqësive natyrore, si pasojë e pameftueshmërisë së kapaciteteve përballuese. Por pavarësisht mungesës së pranuar të kapaciteteve, qeveria nuk ka investuar në asnjë moment në këtë fushë. Përkundrazi, buxheti për emergjencat civile sipas Ministrisë së Financave, që për vitin 2010 ka ardhur ndjeshëm në rënje. Madje edhe me rishikimin e buxhetit 2019 pas tërmetit të 21 shtatorit, fondet për këtë zë u reduktuan në vend që të shtoheshin, duke e bazuar aftësinë për të përballuar katastrofat vetëm tek ndihmat e huaja, por edhe nga 643 milion lekë të alokuara, pjesa më e madhe e fondeve shkon për shpenzime korrente, thënë më thjesht, për paga dhe faturat e energjisë dhe telefonisë, ndërkohë që investimet në mjetet të specializuara mungojnë. Një situatë e ngjashme paraqitet në të gjitha institucionet e tjera që shërbejnë si linjë parë në përballimin e situatave të tilla. Sipas Open Spending Albania, $1.11 milion janë shpenzuar gjatë këtij viti për Institutin e Përgatitjes së Qenve, ndërkohë që këto njësi mungonin në terren, ashtu siç mungonin pajisjet e zjarfikësve, mjetet e ushtrisë apo makineritë e bashkive. Në fakt, kur shohim materiale të përgatitura si ky, të cilet u referohen statistikave, shifrave të sakta dhe atyre që kemi konstatuar dhe janë rezultate që vinë vetëm nga terreni, krejtësisht të sakta dhe transparente, kishim shumë pyetje për drejtorin e emergjencave civile, Zodiaki Çako, i cili premtoi se do të ishte në këtë transmetim të drejtë për drejtë për të shuar kuriozitetin tonë dhe për dhënë disa përgjigje për përgjegjësitë që atyre u ngarkohen mbi supe në këtë situatë ku do duhet kishin rolin primar. Megjithatë, ne nuk e kemi dhe i kthejmë zonës Brahaj, e cila e ka parë me vëmendje dhe ka reaguar shpesh për këto element. Si të duken institucionet këto orë të fundit? Edhe ato të cilat kishin rolin kryesor duket se u shmangën dhe ju folit edhe për një lloj loje protagonizmi që ato bën me të tjerët që u aktivizuan para dhe thjesht vetëm për të ardhur në ndihmë. Në fakt, gjëja e parë që edhe mua më krijoi një ngacmim ishte të kontrolloja ato shpenzimet e transaksioneve të thesarit, pra atë çka harxhon shteti ynë
Për përballimin e situatave emergjente të cilat ne i kemi pasur, pra situata përmbytjesh, situata të ndryshme, ne nuk është hera e parë që përballojmë vështirësi ose evakuime të 400, 500 apo 600 njerëzve, sepse përmbytjet në veri apo na e kanë dhënë këtë. Pash që institucioni të cilit dhe ju e kishit verifikuar, ka disa pagesa të çuditshme, por nuk ka blerje të mirëfillta për paketa ushqimore, nuk ka blerje për rezerva të caktuara, të paktën jo të freskuara, dhe po mendoja që të paktën në këtë kohë 2 muajore që ka qenë nga tërmeti datës 21 shtator deri në tërmetin e fundit të datës 26 nëntor, të kishte një plan masash, i cili në një farë mënyrë, domethënë pas këtij rreziku që na erdhi në shtator, do t'i bënte njerëzit më të ndjeshëm që nëse kemi një situatë emergjence, a kemi minimalisht mundësi. Nuk gjeta asgjë në pagesat dhe në përshkrimet e pagesave të thesarit të shtetit. Gjeta përsëri të njëjtat pagesa faturash për karburant, për makinë, për fatura drita, fatura telefoni. Zonja Brahaj, verifikimin e keni bërë ju, e kanë bërë dhe gazetarët tanë dhe është krejtësisht korrekt me ato çfarë kemi gjetur në sajtet zyrtare. Ka pasur shpenzime dhe fatura vetëm për logjistik. Pa tjetër që do ketë për logjistik, ndërkohë që ne kemi edhe buxhet për mbrojtjen dhe reparte të ndryshme, domethënë me njësi të ndryshme ushtarake kanë pajisje dhe ka mjaftueshëm shuma dhe blerje, por në fakt nuk gjetëm domethënë asnjë moment një lloj shenjë kënaqësie që të shikonin për shembull një ekip ushtarakësh, një brigadë ushtarakësh të cilët të vinin me dorashka, me helmeta, me veshje, me xhupat e tyre për mbrojtje ose për zhvillime të situatave, dhe kjo në fakt na dha një ndjesi negative. Nuk pam as ato makinat e ushtrisë të rreshtuara ose të policisë së shtetit, sepse ajo mund, po do duhet jetë pjesë e mbrojtjes civile në raste mobilizimesh. Dhe për të thënë vërtetën mendoj që edhe ato gjëra që ne kemi paguar dhe që janë transaksione thesarit të dukshme, nuk janë të inventarizuara mirë dhe nuk janë të koordinuara ekipet që i përdorin për t'i marrë, për t'i gjetur, për t'i nxjerrë me njëherë në terren dhe në dobishmëri. Zonja Brahaj, a i pat kur arritën ekipet të cilat na erdhën për ndihmë dhe asistencë, dhe flas këtu për shtetin më të afërt, për Kosovën, për mbështetjen që erdhi nga Italia, për mbështetjen që erdhi nga Serbia, nga Greqia e Malizi. A i pat përgatitjen që ata kishin? Në orët e para, të cilët të gjithë ndezëm televizorët ose u drejtuam diku ku mund të shikoni me kujdes çfarë po ndodhte, të sensibilizohem, unë për shembull shikoja gërmimet që bëheshin në Thuman, i ndiqja nga një televizion dhe nga një miku im, një ish kolegu im i cili artikulonte vazhdimisht, po ne nuk kemi një qen i cili të ndihmojë këta njerëz që po kërkonin me duar, me makineritë e një kompanie biznesi privat, pra nuk kishim makinat inukut, pra të inspektoriatit ton të ndërtimit, i cili në fund të fundit do duhet të angazhohej me njëherë me mjetet e tij dhe me inspektorët apo punojësit e tij, edhe për të funksionuar dhe për të punuar në situata rrënojash. Pyetja e parë ishte, domethënë, a kemi neve qoftë pranë mbrojtjes ose qoftë pranë policisë së shtetit ekipe me qenë të cilët janë të specializuar për të nuhatur njerëzit dhe për të ndihmuar në evidentimin e saktë të zonës ku janë vendosur ato në rrënoja. Zonja Brahaj, meqense më përmendët qend që do të ishte një prej elementeve thelbësor, një konstatim që i mori dhe sytë e njerëzve pikërisht nga pyetjet që u ngritën në media, ishte shifra $1.11 milion për trajtime të qenëve të specializuar për situata si kjo. Por në ditën kur tragjedia ndodhi në Shqipëri, ne pritëm qenin shpëtimtar që erdhi nga Kosova, Satakun, i cili edhe kontriboi me shpëtimin e një jete njerëzore. Nuk kam koment për të thënë këtë, kjo është e pafalshme, domethënë. Nuk e di, nuk dua të bëj si prokurore sepse nuk jam prokurore, por shumë pyetje mbi të vërtetat duhen shtruar. Ku ishin mjetet e inukut? Ku ishin paketat e ndihmës së shpejtë nga depot e rezervave të shtetit? Ku është digitalizimi? Ne jemi një shtet i digitalizuar, të garantoj që sot keme 10, ndoshta ka arritur mbi 100 numri i inxhinierëve, të cilët kanë harruar të shkojnë të kontrollojnë banesat e tyre, por po kontrollojnë banesa për të evidentuar se çfarë problematika ka, dhe nuk kemi këto 4 ditë që është dhe pushim zyrtar dhe pushim fundjavë, një ekip që hedh këto shkresa, këto flet anketa
të cilat janë anketat të banesave me statusin e tyre në një sistem për të verifikuar dhe për të thënë, tu kemi një shtëpi pa çatik, tu kemi një shtëpi e cila është mjaft e izoluar dhe njerëzit janë pa ushqim e të tjera si këto. Dhe ju na turbulluat kur na thatë se ndoshta edhe thesari në këto ditë kishte zgjedhur të bënte pushim. Unë perceptoj që përditësimi i fundit dhe sot madje edhe Albania ka pasur disa probleme në shkarkimin e dokumenteve të ndryshme, nuk ka qenë në çdo kohë, domethënë e mundur të shkarkoheshin të gjithë tipet e dokumenteve, me sa duket dhe serveri tyre ka ndonjë lloj problemi ose ndonjë lloj ngarkese, por me sa kuptoj unë nuk ka do ishte shumë mirë të bëjë një transparencë online, jo të fillonim të hetonim çfarë thot ky portal dhe ai portal, dhe thoshim që deri në këtë kohë nga individët kemi kaq të ardhura, nga bizneset kaq, nga bizneset brenda vendit kaq, nga donatorët të cilët mund të jenë shtete dhe qeveri të ndryshme, dhe të dilte lista me përditësimet, sikurse të dilnin dhe ata që janë preventiv, pra njerëz të cilët bëjnë preventiv të kostove publike dhe thoshin që nuk janë shumë, sepse siç e shikon kemi një durrës të tërë i cili ka godinat duhen rindërtuar, kemi njerëz të pastre, kemi njerëz për të ushqyer, kemi të smur nëpër spitale sepse janë rreth 600 që kanë marrë dhe ne e dimë që spitalet tona nuk kanë spitalizim kaq të mirë, kemi mjek pafund të cilët po punojnë me orë të gjata apo do duhet të zëvendësohen. Pra, për hir të vërtetës nuk e kemi atë koordinim, ne kemi vetëm zëvendësat në punë me sa shikoj, kemi dhe ministrat që dalin dhe bëjnë titullarin politik të institucionit, por nuk kemi njerëzit teknik, nuk kemi mësuar asgjë, domethënë që si duhet të orientoj, çfarë gamë informacioni duhet jap shteti dhe se si duhet të koordinoj. Personalisht jam shumë e pakënaqur nga mënyra se si është bërë dhe komunikimi publik ose instruksioni që duhet të bëjnë këta shtetar për njerëzit që janë në terren, dhe mendoj domethënë që kjo është një moment që ne duhet domethënë të kemi një koordinim më të mirë, pra duhet të paktën një pjesë atyre deputetëve të Partisë Socialiste apo ministrave të Partisë Socialiste që kanë më shumë eksperiencë, që janë edhe më të fisëm, sepse na duhen dhe njerëz që kanë fisnikëri në këto ditë të vështira, të marrin situatën pak më mirë në kontroll, të krijojnë disa shtabe më të mira koordinimi, të bëjnë rolin e shtetarit dhe patjetër na japin disa mesazhe, domethënë që gjërat duhen bërë dhe ka njerëz të cilët po mendojnë cilat janë zgjidhje. Për transparencë dhe koordinim po bëjmë thirrje dhe ndoshta ky është edhe një moment apeli, megjithatë duket se të gjithë barrën e komunikimit e ka marrë vetëm kryeministri Rama në këto ditë. Megjithatë në këto momente kemi një tjetër material interesant mbi këtë çështje, por fillimisht do të shkojmë në një komunikim tjetër të drejtë për drejtë me Andojnë Allabanin. Siç e theksuam, do ta pyesnim mbi shumë pikpyetje dhe dilema të cilat ne i ngritëm në këtë transmetim zoti Aki Çakon, drejtorin e emergjencave civile, sipas një premtimi që na ishte dhënë se do ta gjenim në Laç, por me sa duket komunikimi me të papritur u bë i pamundur, me argumentin që atij nuk i premtonte koha sonte. Andojnë Allabani është në Laç dhe na raporton për situatën atje në këto momente ku me sa duket ka lindur nevoja për ngritjen e një kampi. Andojna, mirë se vjen. Mirëmbrëma, Alba, ndodhemi pikërisht në bashkinë e Kurbinit, njësia Laç, është një gjimnaz i cili është kthyer tashmë një vendbanim që prej 3 ditësh për të gjithë banorët që kanë lënë shtëpitë e tyre si pasojë e mosmundjes së jetesës më në to, janë shkatruar mbi 200 apartamente, ato janë strehuar përkohësisht këtu, qëndrojnë mbi 3 ditë, janë gati mbi 300 persona, familje edhe individ të cilët janë të pastre që prej 3 ditësh. Në fakt, unë dua të mos i marr shumë kohë, Bernardi është drejtori i urbanistikës pranë bashkisë Kurbini, i cili do të na jap një informacion shumë të detajuar në lidhje me atë çfarë ka ndodhur dhe çfarë po bëhet aktualisht për të ardhur në ndihmë këtyre njerëzve, të paktën nga ajo që pash, çdo gjë që mund t'i duhet një njeriu këtu është, apo jo, Bernard? Patjetër. Situata është goxha alarmante, na kanë dalë jashtë 28 pallate të papërdorshme, të pabanueshme. Janë mbi 200 banesa që nuk janë, dhe ato janë të pabanueshme. Kemi bërë deri tani verifikime gjatë ditës dhe situata është goxha alarmante dhe njerëzit janë në panik. Deri tani kemi arrit 2 pallate që i kemi larguar në zonën e Sanxhakut, i kemi përcjell për në Rafael Resort. Na kanë ofruar ata dhe i kemi komoduar aty, sa është 21 tjetër të pallatit këtu te konviktet, domethënë një pjesë e lagjës së qytetit, dhe ata e kemi nis drejt Rafael Resort për t'i komoduar atje. Nga për sa i përket materialeve ushqim, veshmbathje që janë këta, na kanë ndihmuar goxha miq vëllezërit tanë nga Kosova dhe jemi kompletuar me ushqime dhe veshmbathje, dhe po ashtu edhe me dyshek
sa ka ndarë nga ushtria dhe dyshek, kërvat dhe flet qadra. Situata është si që shifni vetë, do me thënë, po besoj se do ja dalim, inshallah nuk përsëritet më kjo për gjithë Ju Shqipërinë. thatë, Bernard, që vetë keni parë në vërtesat deri diku të shkatruara nga Tërmeti. Cila është gjendja atyre dhe a mund të flitet për një rikthim të jetës në këto banesa? Kemi 72 orë si gjithë ekipi, do me thënë kemi shkel, besa kena pas mundësi apartamentet vetë. Ajo 28 pallatet nuk besoj nuk janë më as nuk bëhen më as pjesë rekonstruksion, do me thënë. Ajo është që dëm shpirti ku i thua familjarë, do me thënë dalë nga shtëpia është dhimbje madhe, po duhet t'i marrin këtë masa për t'ju siguru që ata ta kenë jetën sigurt pathën në për akomodime, hotele, me miqt, me kushrit e vetë ku janë akomoduar. Situata është për gjithë Shqipërinë, do me thënë. Andoena, pyetja që mund t'i shtrojmë zotit Bernard në këto momente është kjo, në qoftë se dëmi dhe vlerësimet kanë filluar nga ekspertët në teren, çfarë ju është premtuar për ata njerëz që prej 3 ditësh porin aty në çadra, sepse zëra nga Laçi në orët e fundit sporadike, megjithatë të konfirmuara thonë se ka ngelur në harres për disa orë dhe vëmendja ishte përqendruar në ato zona të prekura dhe me dëme më të mëdha, megjithatë edhe aty njerëzit janë në kamp, në rrugë dhe po presin për një përgjigje dhe ndihmë. Dhe pyetja tjetër, a mungon diçka në këtë kamp? A mungon diçka në këtë kamp dhe a është përqendruar deri diku vëmendja e strukturave të shtetit në lidhje me Laçin, ndërkohë që gjithçka është vëmendja ka qenë në Durrës pikërisht në vendin ku ka rënë epiqendra. Ndoshta nga që kemi patur viktima në Durrës dhe në Thuman dhe ka qenë më shumë vëmendja patjetër atje, por situata e infrastrukturë në bashkinë e Kurbinit është goxha e madhe, se jemi edhe numër banorë, jemi 75.000 banorë, domethënë. Dhe them se ka qenë një më shumë informacion, do me thënë, jo se është lënë gjë pasdore nga pushteti, nga qeveria. Them se, do me thënë, tashi po e kanë kuptuar dhe vetë se situata këtu me në infrastrukturë. Pa tjetër mungon, do me thënë, në nevojitën shumë e shumë financime që t'i rikthejmë prapë t'i rikuperojmë. Përveç ushqimeve, veshmbathjeve, dyshekve që vijnë dhe mjeteve dhe ndihmave që ofrohen, ushqimit gatshëm që është ofruar nga Kosova, çfarë mungon tjetër në këtë vend qëndrimi, strehimi për momentin? Për këtë pyetje më mirë pyesim banorët, unë them se po bëjmë çmos si gjithë ekipi, kemi 72 orë që flim me 2 orë me radhë, domethënë. Në fakt, Alba, gjithçka ka qenë transparente, sa po erdhëm këtu, e kishim shumë të thjeshtë të merrnin vesh sa banorë janë streuar për të parë nga afër dhe palestrën e kësaj shkolle ku ndodhen të gjitha mjetet. Unë do doja që nëse do ishte e mundur që ne të futemi brenda dhe të shikojmë ato ndihma të cilat janë mbledhur përgjatë orëve, 72 orëve në këtë bashki, kështu që do të kërkoja edhe ndihmën e operatorit për të futur brenda. Natyrisht që mund të futesh për pak sekonda, transmetimi është i yti, le të shohim kushtet, akomodimin, njerëzit që janë aty. Këtu është gjithçka, Alba, shikohet qartë, ka ushqime. Duke filluar nga sanduiqet e gatshme, frutat, buka, sigurisht. Kemi edhe palestrën të shkolla Gjinpjete, që është shkolla këtu në bashkinë e Kurbinit, kemi dhe njësinë administrative të Mamurit dhe në Milot edhe në fush Mamur. Këtu shikojmë që ka edhe shumë veshmbathje dhe kush i ka ofruar? Ta gjitha kanë ardhur nga vëllezërit tanë nga Kosova, domethënë nga Prizreni, ishi tifo grup Plisat, që i falenderoj me gjithë zemër gjithë kosovarët për gjithë gjën që kanë bërë për Shqipërinë. Si se shifni vetë, domethënë. Që njerëzit kanë qenë edhe të veshmbathur, nuk është se kanë patur probleme të paktën. Nga kjo anë, nga veshmbathje dhe ushqime nuk ka asnjë lloj problemi. Në njëjta situatë mos themi është goxha akoma më shumë në shkollën këtu pranë, edhe Mamuras edhe në njësinë Milot. Andoena, elementi tjetër që të bën përshtypje është se aksesi juaj ndryshe nga gazetarët në kampet e tjera ka qenë krejtësisht i lehtë, pa pengesa dhe ke arritur të sillesh me transparencë gjithçka që ndodh në këtë kamp të improvizuar të Laçit.
Në fakt ishte pyetja e parë që ne bëm sapo erdhëm në bashki dhe pikërisht në shkollën e mesme këtu në Kurbin dhe ajo që na u ofrua ishte menjëherë nëse ne donim të filmonim apo të merrnim informacion rreth asaj çka ka ndodhur në 72 orë mbas atij tërmeti që la pa banesa gati 300 e ca banor. Jo, besoj duhet jetë më shumë, domethënë po me pallatet, domethënë janë 300 e ca apartamente që po ta shumëzojmë me 3 ose 4 mesatarë familjare bien 1000 banor. Atëherë ta shumëzojmë. Andoena, një lajm i mirë në këto momente të vështira duket se administrimi në këtë kamp është i mirë, organizimi është i mirë dhe gjithçka ka mbarvajtjen e dur. Kush ka marrë përsipër të koordinojë situatën në këtë kamp? Është Bashkia e Laçit apo janë dhe struktura të tjera ndihmuese? Me sa morëm vesh është Bashkia e Laçit ajo që e ka marrë përsipër të gjithë programin dhe mënyrën se si mund të funksionojë shpërndarja e ndihmave apo jo? Patjetër. Domethënë deri para diku 30 orësh ne ishim goxha dobët, domethënë po animoshim biznese këtu për rreth, si me ushqimet edhe si me veshmbathje, badanie kështu. Momentin që kërkuam ndihmë, domethënë dhe u hap nëpër media problematika në Kurbin, na ofruan dhe na gjetën edhe pa përgatitur, domethënë ishim diku 20 veta ekipi bashkisë, domethënë na erdhën trajlat nga Kosova dhe gjëja e parë që do bëheshim domethënë ishte për të sjellë nëpër palestra ku të kishte mundësi ke bashkia, ku kishte nevojë, domethënë jemi munduar me shpirt domethënë të bëjmë çmos më të mirën, më transparentën, domethënë. Sa po vdes për gjuhën. Atëherë Alba, unë do të kërkoja që mbasi pam këto pamje dhe mbasi dëgjuam Bernardin për këtë mirë informacion, deri diku goxha transparent dhe një punë të shkëlqyer për këta njerëz pas tre, unë do doja që të dilnim jashtë dhe të shikonim në çadër se çfarë ndodh me ata njerëz, të cilët her pas here vinë këtu. Bernard, faleminderit. Dhe detyrohen që të kërkojnë her pas here ushqim, veshmbathje, batanie, dyshek për të akomoduar pikërisht në këtë çadër jashtë. Aktualisht Do të shojmë më shumë për organizimin e tyre në kamp, natyrisht do t'i lëm pak sekonda Andoenës kohë derisa të ketë mundësi të lidhë komunikimin me ata njerëz të cilët janë detyruar të strehohen në këtë kamp të improvizuar. Në të njëjtën kohë ndjekim një tjetër material të përgatitur nga gazetarët tanë. Në përpanajire apo stërvitje janë ekspozuar mjete dhe aparatura për përballimin e emergjencave civile. Por duket se në terren, situata tregoi se ishte ndryshe. Kolegu Mariglen Mulla na sjell diferencën dhe ne e shohim në këtë material. Në rastet e katastrofave natyrore, ndryshimi mes prezantimit të forcës së reaguese dhe veprimi konkret në terren është i dallueshëm. Kjo u vure në operacionet e kërkim shpëtimit pas tërmetit të 26 nëntorit. Para një viti, Ministria e Mbrojtjes ekspozoi disa pajisje në panajirin e ushtrisë, ku dallohen edhe këto aparatura që shërbejnë në rastet e emergjencave. Por në kamerat e A2 CNN, të instaluara pret shaseve të para, në Thuman dhe Durrës, nuk u dallua asnjë prej këtyre pajisjeve. Madje në shumë raste efektivët e emergjencave civile nuk kishin vendosur as kacketat dhe mjetet mbrojtëse. Përpasoj pati dhe ushtarë të lënduar, siç duket edhe në këto pamje. Burime pranë Ministrisë së Mbrojtjes thanë se janë përdorur mjete të blera nga buxheti i shtetit apo edhe të dhuruara nga partnerët, kryesisht nga SBA. Ndërkaq, më 22 nëntor, edhe Gjermania i dhuroi policisë së shtetit mjete për rastet e katastrofave natyrore, ku ministri Leshaj theksoi se nuk është detyrë e policisë të merret me emergjencat civile. I adresohet forcave të ndërhyrjes shpejtë, të cilat tradicionalisht janë angazhuar edhe në përballimin e situatave të emergjencës civile. Si rregull, nuk është detyra e policisë të merret me emergjencat civile, por si rregull policia merret përherë me emergjencat civile dhe përherë do vazhdojë të merret me to. Nga ana tjetër, një muaj para tërmetit fuqishëm, në Shqipëri u zhvillua stërvitja Joint 2019, ku morën pjesë 400 efektiv nga Ballkani dhe SBA. Aty spikaste kjo kamera që lokalizon viktimat e bllokuara në ndërtesa të shembura dhe që kushton nga 14 deri në 20.000 euro. Në filmimet e kamerave të televizioneve shqiptare nuk shquhej ndonjë efektiv i emergjencave shqiptare që ta përdorte këtë aparaturë. Edhe ky automjet i përdorur në stërvitje nuk dukej në operacionet e kërkim shpëtimit, ashtu siç nuk u dallua në asnjë moment ndonjë prej këtyre çikrikëve që përdoren për nxjerrjen e trupave nga gërmadhat. Në kontrast me efektivët shqiptar, kolegët e tyre nga Kosova, Italia, Greqia dhe vendet e tjera që erdhën për ndihmë ishin të kompletuar që nga veshjet mbrojtëse dhe deri tek mjetet e rënda për zhvendosjen e inerteve.
Nga ana tjetër, rreth 20 familje në zonën e Prezës në qarkun Tiranë janë me shtëpi të pabanueshme. Një prej tyre është ajo e Petrit Gjaferajt, ku grupi i xhirimit i A2CNN u gjend pikërisht në momentin e lëkundjes së mesditës sot. Ajo është pallur e pabanueshme që në datë 21 shtator, por familja ka qëndruar brenda deri në tërmetin e 26 nëntorit, kur edhe ju erdhi një çadër. Të pabanueshme janë edhe 234 shtëpi në Bubq të Krujës, të cilat nuk kanë ende as çadra. Ornela Joti dhe Endrit Aga sjellin shqetësimet e banorëve në ditën e 3 të tragjedisë. E ndjekim. Ai ka nxjerr në tërmetin e 26 nëntorit, ai ka nxjerr më herët me vrap 3 fëmijët, 2 motrat invalide, nënën dhe bashkëshorten. Sa po rah një tërmet tjetër, besoj e ndjet? Po e pra, me juve kur po dilshit nga banesa, si po gjëmoshit. Qa me bë? Ajo është për gjithë. Shqyqyrë si pështon fëmijët, plakat e, motrat e burrit. Për fat dolët më herët se sa tërmeti. Kur filloi i pari tërmeti, filluam ndu nxjerr. Besoj e pat shtëpinë kur... E pam, po, si u prej energjia dhe ato, kurse ditën i kanë pa fëmijët e krejt, edhe të shti, si vazhdojnë tërmetet, fëmijët i kanë pa. A keni ndonjë mundësi tjetër ku të shkoni? Kemi ku të shkojmë. Plakemi kemi çu, se djena kanë pru çadrën. E keni çu ke kunoti, edhe 2 motra që janë paralizume. Kështu, invalide, ku ti çojmë? A keni ftohtë? Se shoh që keni batanije, po mjafton vetëm me batanije sepse u ftohtë dhe koha. I kemi marrë, se në shtëpi kemi pas. Se ku ti është? Nuk ka sjell njëri batanije? Jo, pranaj hym mrena, si thuti mos e ketë ndalume. I kemi marrë mrena. Shtëpia sipas kryefamiljarit është nxjerrje pabanueshme që në 21 shtator, nga tërmeti 21 shtatorit të po këtij viti. Pse vendosët ty nit brenda? Po ku shkojmë? Çfarë të skishin? A nuk është vendosur një shirit këtu që ndalohet tërësisht? Jo, vetëm e kanë nxjerrë pabanueshme dhe kaq. Tërmeti shkatrues nuk i ka shpëtuar as kalaja shekullore e Prezës. Gjysma e kullës së vrotimit të shembur mëngjesin e 26 nëntorit e po ashtu ka dëmtime të konsiderueshme në pjesë të kalas. Por nëse në banesat e shembura apo në rrezik për shembje nuk është vendosur shirit i sigurisë për të mos lejuar hyrjen e banorëve brenda, në kala ajo është vendosur që mëngjesin e 26 nëntorit për të mos lejuar t'i afrohen banorët apo vizitorët. Mund kapër vetëm nga ana jashtë që plas pallati. Në mungesë të çadrave, të cilët kanë kërkuar banorët tashmë të pastre të Bubqit, ky mikrobus i nxjerr jashtë funksionit do të jetë streha e tyre të paktën për disa ditë. Siç duket, edhe pse një pjesë është vetëm një hapësirë ku janë hequr të gjithë stolat, 2 familje shullazi deklaruan për A2CNN se do ta kalojnë natën këtu në pamundësi për të qëndruar jashtë, ashtu si dhe netët e kaluara pas tërmetit. Ku të jetoj? Ina me kushtet vështira, ka burrë të paralizu. Ku të jetoj? Ku të jetoj? Me plakun e vjetë 80 vjeçëm shtëpi, çfarë po jetë bëjmë na kështu? S'më na kush për ne vetëm më të hanë dy shtete të tjera, po na ku të jetojnë, ku të haj, ku të banoj? Banesa, vetëm banesën du gjë tjetër s'du. Sa muaj është mbesa juaj? 8 muaj. Ja. Dhe ku keni qëndruar pas tërmetit? Pas tërmetit që dojmë makinët. Ku të kalem? Po pse në makinë? Ku të kalem? Ndihma s'kime fare. Ne kërkojmë vetëm çadër të kishim, kryesori çadër, nuk do më hëngër. Kush fle këtu? Unë flej. Po, çunin se kam këtu, kam 2 djemë, se gruaja ka ndruar jetë edhe s'kam ç'e bëjmë. Shtëpia është e shërme komplet. Inxhinierët kanë qenë jashtë përdorimi, jo se kam nxjerrur. Kështu që me këtë kushë po jetem. Po, jenë në pallatë, ne jenë gjithë pallatit janë qa komplet. Ne dëret në si karatërmetë, ne nuk i në futë mrenë më. Unë vetë jemi shko për dalë hikë, pa hajnë që më karroca e s'futët do të mrenë. Kush është me karrocë? Burri pra. Po, aj nuk mund dalë, nuk ka mundësi. Nuk mund të jetë. Ja, jas nga e tharaj. Çfarë u thuhet nga pushteti vendor, si në Bubq ashtu dhe nga Kruja? Asgjë, zero, nuk thuhet asgjë. Kemi çuar mesazhe, kemi marrë në telefon nuk përgjigjen. Na kanë sjell ushqime. Po çadra pas ta kanë sjell. Po ku keni qëndruar? Për jashtë, na për makina, na për kështu, ka të shkojmë. S'kene kam shku. Na kanë verifiku, po thonë nuk banohet. Ata na kanë thonë se nuk banohet, edhe ne kena dalë jashtë.
Nga ana tjetër, një problem që raportohet në këtë orë nga emergjenca civile është se banorët po refuzojnë të organizohen në kamp, duke kërkuar çadra pranë shtëpive të tyre, gjë që qeveria e shpjegon si të pamundur për të realizuar në këtë mënyrë. Ndërkohë, Bashkia e Tiranës kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve që refuzojnë evakuimin, ndonse pallatet e tyre janë shpallur të pabanueshme nga ekspertët. Përmes një deklarate për shtyp, Bashkia e Kryeqytetit thotë se bëhet fjalë për banorët e 4 pallateve. Njëri ndodhet në rrugën Fatmir Gjata, njësia administrative 11 në Kodër Kamës, i njëjti problem shfaqet në njësinë 4 në zonën e Alliasit, në pallatin e ish konvikteve të komunales së Tiranës, godina 1 dhe 2. Refuzojnë evakuimin edhe banorët e pallatit numër 4 në rrugën Myslim Keta, si dhe banorët e pallatit numër 160 në rrugën Lambi Bonata, në zonën e ish kombinatit në Kryeqytet. Përveç këtyre 4 pallateve, burime zyrtare nga Bashkia e Tiranës i than A2 CNN se të pabanueshme janë shpallur edhe 350 shtëpi private. Do doja të rikthejmë fjalës së specialistit në këto momente. Zoti Papa, po flasim për Kryeqytetin, fatmirësisht pa viktima, por dëmet nuk kanë qenë të pakta. Po flasim për 350 shtëpi banimi, të cilat kanë dëmtime të konsiderueshme, tashmë quhen të pabanueshme nga ekspertiza dhe pallate ku banorët do duhet evakuohen. Çfarë mund themi për nivelin dhe standardet e respektuara në Kryeqytet? Niveli dhe standardet e projektimit dhe të zbatimit në Kryeqytet do themi që janë në një nivel të kënaqshëm. Pasi sikur se thash edhe më parë që nëse nuk do të ishin zbatuar, nuk do të ishin respektuar kodet e projektimit dhe të zbatimit gjatë realizimit të objekteve, ne do të numëronim dëme të shumëfishta, dëme shumë herë më të mëdha. Pra, do të thosha se në Kryeqytet dëmet janë minimale dhe janë kryesisht në element sekondar, por ato ndërtesa shpallen si të pabanueshme, pasi edhe një dëmtim në një element sekundar mund të shkaktoj dëme, edhe një rënje suvaje, edhe një rënje tulle, edhe një rënje parapeti, mund të shkaktoj dëme në banorët e pallatit. Por, edhe njërë të theksojmë që cilësia e punimeve, cilësia e ndërtimeve, dhe kur them për cilësitë të ndërtimeve, do të nënkuptoj jo vetëm cilësinë e zbatimit, por edhe atë të projektimit, në ndërtesat e Kryeqytetit është e kënaqshme. Reagimi i ndërtesave në këtë tërmet është i kënaqshëm. Zoti Papa, i kemi dëgjuar vazhdimisht, sidomos orët e fundit kur fjala e tyre ka qenë predominante, specialistët, inxhinierët, njerëzit tuaj të cilët kanë thënë shpesh se do duhet një kod ndërtimi për t'u ambientuar në mënyrë që të përmirësohet standardi i ndërtimit, jo vetëm në Kryeqytet, por flasim në nivel kombëtar. A është parashtruar një kërkesë e tillë? A është shtruar si temë diskutimi në tavolinat tuaja? Edhe ju mblidheni dhe keni nevojë për rishikime, ashtu siç ma konfirmuat pak më parë. Kjo është një temë shumë e diskutuar në rreth të inxhinierëve të ndërtimit. Është një temë për të cilën edhe Ministria në bashkëpunim me Institutin e Ndërtimit dhe veçanërisht me Fakultetin e Inxhinierisë së Ndërtimit disa herë kanë ndërmarrë projekte të përbashkëta, por në të gjitha rastet to projekte kanë ngelur në mes të rrugës, to projekte kanë ngelur jetime dhe edhe pse është harxhuar shumë e konsiderueshme nga Ministria, nga Shteti, nga shoqëria, asnjë nuk është finalizuar në nxjerrjen e një kodi dhe në nxjerrjen dhe në miratimin e një kodi përfundimtar, të cilin ta kemi për bazë dhe ta përdorin të gjithë projektuesit shqiptar. Zoti Papa, a ka një përgjigje për këtë? Pse nuk janë finalizuar asnjëherë derisa iniciativa dhe shpenzime, po më thoni, ka pasur? Po, ka patur gjithmonë. Projekti parë, doja të thosha që projekti parë për adaptimin e eurokodeve, të cilat janë kodet evropiane të pranuara nga çdo shtet evropian, ju është drejtuar pedagogëve të gjuhëve të huaja të Tiranës, të cilët bën një përkthim të papranueshëm, pasi duke mos qenë specialistë të fushës, terminologjia e tyre nuk përshtatej me terminologjinë e inxhinierisë së ndërtimit. Faza e dytë ishte Instituti i Ndërtimit, që u mor me përkthimin dhe adaptimin e kodeve. Faza e tretë u morën disa inxhinierë nga Durrësi dhe së fundi është arritur të përkthehet vetëm Eurokodi 2 dhe 8, por pa u miratuar dhe pa u bërë ligj. Arsye pse nuk është miratuar dhe pse nuk është bërë ligj unë nuk e di dhe nuk mund ta them, por fakti është që ne nuk kemi një kod bashkohor, një kod aktual projektimi dhe kodi i cili sot është ligj, pra kodi të cilit ne jemi të detyruar të zbatojmë, është shumë i vjetër, është i vitit 89.
Zoti Papa, po më thoni se një nga arsyet, motivet, elementet që ne nuk kemi të ambientuar një kod të ri që do të përkonte edhe me standardet të reja dhe më bashkohore është përkthimi? Jo vetëm përkthimi, një pjesë patjetër i do përkthehet sepse është një kod unik, është një kod evropian dhe patjetër që një pjesë e tij do përkthehet. Shumica e inxhinierëve e përdorin edhe në anglisht, pra përkthimi nuk është ndonjë gjë domosdoshme, nuk është ndonjë gjë madhore. Pothuajse të gjithë inxhinierët e ndërtimit dinë anglisht dhe mund ta përdorin, sikurse edhe e përdorin sot në gjuhën angleze ose në gjuhën franceze ose në gjuhën greke. Por problemi qëndron tek shtojcat ose tek anekset kombëtare ku duhet të përshtaten koeficient të veçantë të cilët janë specifik vetëm për vendin tonë. Të cilat aktualisht nuk janë sepse kodi ynë është shumë i vjetër dhe nuk përkon as me periudhën kur ndërtohet, as me mënyrën se si po implementohet ndërtimi dhe standardet që ju thoni se në kryeqytet janë të pranueshme, megjithatë nuk është se nuk ka vend për rishikim dhe përmirësim. Padyshim që ka shumë vend për rishikim dhe për përmirësim, duke nisur nga kodet e projektimit, të cilat duhet të adoptohen dhe duhet të miratohen nga qeverit, duhet të bëhen ligj i detyrueshëm për të zbatuar nga çdo inxhinier projektues dhe nga çdo inxhinier zbatues, së pari, dhe së dyti, ky tërmet nxori në pa dhe mungesën e një institucioni ose të një organizmi shtetëror të mirë koordinuar, i cili të ketë si qëllim mbrojtjen civile në rast tërmetesh. Të gjitha vendet fqinje e kanë një organizat të mbrojtjes antisizmike. Kur them një organizat, do të them një organizëm brenda të cilit dirigjohen shumë nën struktura. Dhe këto struktura duhet jenë të pajisura edhe me burime njerëzore, pra duhet të kenë numrin e përshtatshëm të njerëzve, duhet të kenë mjetet e përshtatshme, mjetet bashkohore të përshtatshme, sikur janë ato kamerat, sikur se janë qenë të trajnuar, sikur se janë mënyrat e ndryshme të kërkimit, dhe një defekt i madh i cili u vu re në punën e grupeve të kërkim shpëtimit ishte që ata kërkonin në mënyrë vertikale. Pra ekipet e shpëtimit kishin hyrë mbi grumbullin e mbeturinave në të cilat ishin shndërruar objektet dhe mundoheshin të lëviznin ato tonelata të tëra prej betoni dhe prej tullash në mënyrë vertikale, ndërkohë që kërkimi më i mirë do të ishte ai horizontal, ku me mjetet të përshtatshme ndërtohet një tunel i vogël, ka mjetet të përshtatshme, përforcohet nga brenda derisa të arrihet te njerëzit që janë ende gjallë. Koha është një faktor tjetër i cili duhet respektuar në maksimum, pasi çdo minutë i humbur punon në dëmin e atyre që janë në rënojat e ndërtesave dhe sigurisht ky ekip, ky organizëm duhet të ketë dhe njohurit përkatëse, duhet të jenë njerëz të mirë trajnuar për ndërhyrje të tilla në raste tërmetesh. Vendet tona fqinje, duke përfshirë edhe Maqedoninë e Veriut, edhe Greqinë, por edhe Rumaninë, e cila ka ekipe brillante të shpëtimit të popullatës në raste të tërmeteve. Zoti Papa, të gjitha këto gabime në ndërhyrje ju i keni konstatuar sepse keni qenë vetë në teren dhe i keni prekur atë. Megjithatë në nisje të këtij transmetimi, po? Kam qenë pothuajse në të gjitha ekipet e kërkim shpëtimit, si në Thuman, ashtu edhe në Durrës. Dhe kemi vënë re të njëjtat gabime, të njëjtat mangësi, kishte njerëz të ofruar, kishte zjarfikës të panumërt shqiptar, kishte zjarfikës të panumërt kosovar, kishte nga të gjitha ekipet e shpëtimit të ardhura nga vendet fqinje, nga Maqedonia e Veriut, nga Serbia, nga Kosova, nga Greqia dhe nga Turqia, nga Rumania, nga Zvicra, mirë po mungon të një koordinimi mirë i tyre dhe shumë prej këtyre faktorëve rrinin. Një arsye tjetër ishte që nuk ishte një koordinim dhe në zvendësimin e tyre. Pra ata që punonin për 10 orë rresht dhe nuk ishte dikush i gatshëm për të zvendësuar. Ndërkohë që në literaturën e inxhinierisë të tërmeteve, një tërmet katastrofik që ka rënë në Rumani, me dëme katastrofike në Bukuresht në vitin 76, ekipet e shpëtimit zvendësoheshin çdo 3 orë dhe ngjitur me vendin e shpëtimit kishin kamion të posaçëm ku ata shkonin, ushqeheshin me ëmbëlsira, flinin 3 orë dhe zvendësoheshin çdo 3 orë.
Rikthehemi prap këtu tek mungesa e menaxhimit të burimeve njerëzore dhe roli që kanë emergjencat civile dhe strukturat që ata duhet të kishin të ngritura dhe t'i aktivizonin e t'i vinin në dispozicion në këto orë. Por dua t'i rikthejmë edhe një herë ekspertizës dhe fjalës tuaj inxhinierike. Më thatë në fillim se ka një diferencë në standardet dhe mënyrën si është ndërtuar në Thuman dhe Durrës, zona të cilat ishin më të prekurat nga këto lëkundje toke. Cila është diferenca mes tyre? Sikur se thash që në Thuman objektet kishin pësuar dëmtimet nga tërmetet të mëparshme dhe në to nuk ishte ndërmarr as një mas përforcimi. Nuk ishte ndërmarr as një mas restaurimi. Ndërkohë që toka dhe bazamenti i këtyre ndërtesave në Thuman ishte shumë herë më i favorshëm dhe shumë herë më i mirë si bazament ndërtesash krahasuar me bazamentin e Durrësit. Durrësi, siç e dim dhe sikurse e pam që dëmtimet kryesore ishin në zonën e Kënetës, ka qenë zonë pregjetare kënetore. Tokat kënetore janë të predispozuara të gjenerojnë dëmtime të mëdha në raste tërmetesh, pasi janë toka shumë të buta dhe ndërtesat me kalimin e kohës, ndërtesat e ndërtuara në këto toka të buta janë lodhur, pasi kanë pësuar dëmtime dhe plasaritje për shkak të uljeve që kanë pësuar themelet e tyre me kalimin e kohës, të cilat mund të jenë vënë re ose mund dhe të mos jenë vënë re. Këto plasaritje janë analoge me plasaritjet që ndodhin në rast tërmeti. Pra, në fundit kemi të njëjtin rezultat, struktura mbajtëse e përfaqësuar nga trar dhe nga kolona është e plasaritur. Pak rëndësi ka nëse plasaritet nga tërmeti ose nëse plasaritet nga uljet diferenciale të themeleve. Dhe kjo lodhje e transmetuar ndër vite në zonën kënetore të Durrësit, qeti aleat të fortë tërmetin dhe dëmet, sikur se tham, u bashkuan me njëra tjetër, u bashkangjitën. Nga këto konstatimet të cilat na vinë nga tereni, do të shkëputemi për pak momente gjithmonë me idenë një refleksioni të mundshëm nga këto dëmet jashtëzakonshme të kësaj radhe dhe kalojmë sërish atje ku dëmet janë më së të dukshme edhe në këto momente. Gazetari ynë Julka Sapi vazhdon të qëndrojë pranë pallatit 64 në zonën numër 6 të Durrësit, atje ku operacioni vjen edhe në këto momente dhe Juli na jep pasqyrën e këtij momenti. Atëherë Albas, nga emergjencat franceze është kërkuar autoambulanca, me sa duket është lokalizuar trupi i pajeti 58 vjeçares Giulietta Gjonaj, viktime cila e rëndon akoma më shumë bilancin e të vdekurve nga tërmeti. Pra bëhet fjalë tashmë për 47 persona zyrtarisht. Nga moment pritet ardhja e autoambulancës. Ka qenë një punë gati e pamundur nga emergjencat franceze, të cilët të paktën nga sa na u tha kanë bërë të mundur hapjen e 2 tuneleve për të përfunduar në kadin e parë i cili ishte i zhytur nën tokë, ndërkohë që tashmë pritet vetëm dalja e trupit e 58 vjeçares në këtë pallat, pra në lagjen numër 6 të qytetit Durrësit. Kjo është viktima e dytë, çka e rëndon akoma më shumë pra bilancin e numrit total viktimave nga tërmeti i së martës. Siç mund ta shihni, tashmë bëhet vetëm pra është pritja e autoambulancës. Viktima 58 vjeçare është lokalizuar vetëm pak momente më parë nga emergjencat franceze, të cilët kanë punuar për 2 ditë rresht, kanë bërë të mundur nxjerrjen e 2 personave shëndoshë mirë. Pra që ditën e parë, ndonë se ka qenë e pamundur, të paktën ne kemi qenë vetë këtu prezent që ditën e parë, pra kur u ndjen dhe lëkundjet e tërmetit 6.4 ballësh, por me sa duket ekspertët francezë kanë bërë të mundur hapjen e 2 tuneleve për të përfunduar deri në kadin e parë. Përsa i përket pallatit 64, i cili tashmë ka përfunduar në 4 kate, sigurisht ka nisur dhe një hetim nga ana e prokurorisë, por dhe e policisë për personin dhe pronarin, pra për pronarin e bar kafes, i cili kishte ndërhyrë në paktën 2 deri në 3 kolona mbajtëse të pallatit, çka tërmeti e shkatroi plotësisht. Pra të gjitha shkallët hyrëse për në këtë pallat, i cili duhet thënë është një pallat i ndërtuar para viteve 90, është shkatruar plotësisht, por që tashmë mund të themi se edhe ky hotspot, pra edhe ky hotspot i Durrësit, i qytetit Durrësit, nga 3 hotspote, nëse flasim për qytetin e Durrësit, siç është lagja numër 6, ka qenë lagja numër 18 aty ku një pallat i tërë 6 katësh u shem në tokë, por edhe zona e ish Kënetës
tashmë i vjen fundi dhe kërkimit apo dhe shpëtimit gjithë atyre personave pra në qytetin e Durrësit, ndërkohë që nga momenti në moment presim dhe zonën e Ishkënetës. Juli, ora shënon 22:54 minuta, tashmë pritet që për çështje minutash të finalizohet edhe operacioni i parafundit, kur flasim për qarkun e Durrësit, për të pritur dhe zonën e Ishkënetës dhe me sa na e konfirmon tashmë me një viktim tjetër, me një tjetër trup të pajetë, duke rënduar bilancin e viktimave në 47. Do të rikthehemi sërish në komunikim me ty, për momentin të falenderoj për të gjitha informacionet që përcolle minut pas minutit. E ne rikthehemi edhe njëherë pjesës humane në këtë tragjedi shqiptare që nga ndihmat më modeste deri tek angazhimi i kompanive të mëdha apo hoteleve të cilat kanë hapur dyert për të pastrehët. Kompania Gener 2 vendosi të përgjigjej thirrjes për ndihmë në këto momente të vështira që po kalon vendi si pasojë e goditjeve nga Tërmeti. Me qëllimin për të lehtësuar sadopak dhimbjen dhe vuajtjen e bashkëqytetarëve tanë, kompania Gener 2 ka marrë përsipër të ndërtoj 20 apartamente në zonën e Thumanës, që rezulton edhe një nga më të goditurat nga Tërmeti i 26 nëntorit. Kompania Gener 2 do të ndërtoj këto 20 apartamente në kohën sa më të shkurtër, në bashkëpunim me pushtetin lokal dhe qendror, për t'u dorëzuar ato më pas banorëve të Thumanës, të cilët kanë humbur shtëpitë e tyre. E në të njëjtën kohë, një numër i madh organizatash po mbledhin ndihma financiare online për gjendjen e jashtëzakonshme në cilën ndodhet Shqipëria pas Tërmetit. Deri më tani janë disa miliona dollar të mbledhura, kryesisht fal mbështetjes së diasporës. Këto fonde u bashkuan atyre dhuruara nga qeveria e Kosovës apo dhe personazheve të njohur me origjinë shqiptare. Shqiptarët brenda dhe jashtë vendit janë bërë bashkë për të ndihmuar në përballimin e emergjencës nga Tërmeti i 26 nëntorit. Krahas kontributeve në ushqime dhe veshje, mbi 30.000 persona kanë vendosur të mbështesin financiarisht për strehimin dhe rindërtimin e banesave për të prekurit. Online aktualisht janë aktive të paktën 80 fushata për mbledhje fondesh, ku më të mëdhat ajo e organizuar nga fundjavë ndryshe me mbi 1.4 milion dollar të mbledhura, që do të përdoren për ndërtimin e shtëpive, dhe ajo nga Elvis Naçi me rreth 570.000 dollar. Pjesa më e madhe e parave është mbledhur nga diaspora shqiptare, veçanërisht nga komunitetet nga Shtetet e Bashkuara, por edhe nga Britania e Madhe, Gjermania, Australia dhe më gjerë. Paralelisht, mbledhja e fondeve po bëhet edhe në portalin shtetëror i Albania, ku kanë kontribuar rreth 1200 donator drejt për drejt përmes aplikacionit apo përmes llogarive bankare të vëna në dispozicion. Për këto kontribute, bankat tregtare kanë deklaruar se nuk do të aplikohen komisione. E në këtë vazhdim diskutimi, unë i rikthehemi edhe njëherë përfaqësuesës së World Vision, organizata e cila ka kontribuar konsiderueshëm në këtë orë të tmerrshme për vendin. Zonja Morava, cili është plani i masave dhe organizimi që ju keni për ditët dhe orët në vijim? Më thatë se do të vijoni të qëndroni në terren. Në vijim të bisedës ose të mesazhit për kontributin dhe përfshirjen dhe filantropinë e individëve kryesisht nga diaspora, në të njëjtën kohë dua të falenderoj entitetet të ndryshme në Shqipëri apo diasporë Itali apo në vende të tjera të Europës edhe në Amerikë, të cilët janë bashkuar thirrjes së World Vision për të mbështetur. Mund të përmend disa shoqata në Itali, individ të ndryshëm në Shqipëri edhe Vodafone Albania, i cili është bashkuar World Vision në suportin ndaj familjeve dhe fëmijëve. Ne sigurisht do të vijojmë mbështetjen tonë në të 5 zonat e përmendura, Lezhë, duke zgjeruar ndërhyrjen edhe në Shëngjin, në të cilët planifikohet të lëvizin ose ndoshta kanë lëvizur duke filluar nga sot disa nga familjet nga Laçi ose nga Thumana. Do të vijojmë ndërhyrjen tonë në Laç, në të njëjtën kohë në Thuman, në Durrës edhe në Kamës, sigurisht përveç artikujve ushqimor dhe jo ushqimor, kryesisht duket që nevoja më e madhe tani është për veshmbathje, kryesisht për femra dhe për vajzat apo për fëmijët e vegjël. Në të njëjtën kohë do të vijojmë aktivitetet për fëmijët, aktivitetet miqësore për fëmijët dhe suportin psikosocial për fëmijët edhe për të rriturit. Sigurisht përveç reagimit afatshkurtër, i cili
cili ka të bëj me pjesën e suportit që sa po përmenda apo për fëmijët dhe familjet. Kemi plan për suportin afatgjat me ndërhyrjet në shkolla apo ndërhyrjet në rekonstruksionin e shtëpive të ndryshme. Zoja Morava, me sa duket keni marrë përsipër të bëni edhe një punë ose detyrë të cilën e kanë edhe strukturat shtetërore, sidomos në kohë krizash dhe emergjencash si këto. Si do të aktivizoni në shkolla? Kjo është një pjesë shumë e rëndësishme. Ka shumë fëmijë, edhe ata cilët nuk janë të prekur, të cilët po e përjetojnë kopshëm këtë situatë. Në fakt, World Vision prej 20 vitesh punon në rreth 220 shkolla në Shqipëri dhe një nga ndërhyrjet tona është të ndihmojnë fëmijët që të ndërtojnë reziliencën edhe të jenë gati për të përballuar fatkeqësi të ndryshme, qoftë natyrore apo individuale. Kështu që sigurisht ne do të vazhdojmë në këtë lloj kuadri duke punuar me fëmijët, me grupe fëmijësh, me strukturat në shkollë apo drejt për drejt me fëmijët dhe me punonjësit, me mësuesit. Së pari, mbasi fëmijët të kthehen në shkollë për t'i ndihmuar ata të kalojnë situatën e krizës edhe për suportin psikologjik, por në të njëjtën kohë fëmijët tanë dhe shoqëria shqiptare duhet të përgatitet si të reagojë ndaj emergjencave. Kjo emergjencë na gjeti të përgatitur. Prej kohësh ne si organizat kemi inkurajuar apo sfiduar institucionet shtetërore që të ndërtojnë planet e emergjencës në nivel bashkie apo në nivel prefekture. Dhe fatkeqësisht kjo situatë na tregoi që ne nuk kishim plane të mira emergjence në vend. Zonja Morava, dhe kjo është një pyetje që më lind në këtë moment, nga komunikimet që patët në terren, nga ato biseda dhe dialogje që ju më thatë se ishin emocionuese dhe i kishit edhe me fëmijët e prekur në kampe, a ka ditur shteti të bëjë një pjesë të detyrës me ta? Në pjesën e organizimit të parapërgatitjes ndaj fatkeqësive natyrore, bëhet fjalë të kemi edhe një lloj shmangje të rreziksheve kur flasim edhe për traumat tek fëmijët, pra një reagim ose një lloj edukimi për të reaguar. Fatkeqësisht diçka e tillë ka munguar përveç rolit që shoqëria civile luan, World Vision apo organizata të tjera për të edukuar kryesisht fëmijët se si të reagojnë në rast të emergjencash. Praktikisht para 2-3 vitesh ne në disa shkolla në Shqipëri kemi bërë stimulime në rast të emergjencash. Dhe në fakt ishte pak e vështirë që të bëje të kryej stimulime të tilla, për shkak sepse vetë fëmijët dhe prindrit e shikonin me skepticizëm, në të njëjtën kohë jo në të gjitha rastet, por në një pjesë të mirë të rasteve vetë institucionet shtetërore sa punonjësit e institucioneve shtetërore ishin skeptike dhe nuk e përqafonin nismën tonë për të përgatitur fëmijët për reagime të tilla. Po në fakt stimulimi është edukimi tyre apo jo? Po, dhe shumë e rëndësishme që fëmijët jenë të përgatitur. Ishte, mendoj, një moment i mirë në të njëjtën kohë që tërmeti ndodhi natën, do të ishte, mendoj, më shumë katastrofike nëse tërmeti do kishte ndodhur gjatë orëve të mësimit. Aktualisht, për shembull, një nga shkollat në Durrës, ku ne punojmë, shkolla Naim Babameto, është dëmtuar shumë rënd. Një shkollë me gati 900 fëmijë dhe nuk e imagjinoj dot çfarë do të kishte ndodhur nëse tërmeti do të kishte ndodhur gjatë orëve të mësimit. Jemi shumë të lutshëm që nuk ka ndodhur. Nuk duam ta imagjinojmë, le të na shërbejë edhe si një moment i mësimi ky. Ndërkohë, nga organizimi i dobët dhe pa një strukturë e deri tek numri i pakët i vullnetarëve në ndihmë të prekurve nga tërmeti, për të vazhduar me abuzimet e njerëzve të zonës, të cilët duke u hequr si viktima, edhe ka ndodhur që në këto ditë të përvetësojnë ndihmat. Këto ishin disa problematikat në kampin e Sukthit, një prej 6 kampeve të ngritur aktualisht. E ndjekim raportimin. Gati 2 ditë pas hapjes, kampi i Sukthit është mbyllur. Të gjitha ndihmat të cilat kanë mbetur, qofshin këto batanie, veshmbathje apo ushqime, janë transferuar në zona të tjera të cilat kanë nevojë. Megjithatë, edhe pse çadrat këtu janë mbledhur dhe njerëzit janë shpërndarë në hotele, ka sërish persona që rinë në derë dhe presin. A jemi gjalla kemi e vetë. Ju lutem shumë shpërndauni se këtu ndihma nuk ka. Po do ja u themi ne më pa merak sa na vjen urdhri këtu që do i çojmë në xhami, do i meni ke hoxha. Kampi i Sukthit tani po mbyllet, po sa veta ka pritur?
Dhe a mendoni që i është dhënë ndihma e nevojshme të paktën edhe sipas kategorive, jo vetëm me veshmbathje apo batanie dhe me ushqime? Sigurisht, prioriteti jonë ka qenë gjithmonë invalidët, parët, të moshuarit, të dytët, fëmijët, edhe në fund fare të rriturit. Sidomos për strehim edhe për ushqim. Arritëm që këto 211 persona që ishin të strehuar në tendat tona, t'i shpërngullim në për resortet dhe hotelet. Erdhëm këtu dhe gjetëm kaos. Me mira njerë, do të 500 vetë e sipër, nga cilit pastaj 200 mbetën, edhe kishim një problem madhor me organizimin, sepse ishim 5 vete lajthaj. Unë dhe djali që na vunë në krye, dhe 3 djemë tjerë që në ndihmuan duke sjellë ndihmat të tyre, duke në ndihmuar me përballu njerëzit. Problematik tjetër ka qenë njerëzit kanë abuzuar shumë qoftë me ushqime, qoftë me strehime. I kemi dërguar mbi 3 herë badanie, çarçaf, jorgan nga më të ndryshëm dhe vazhdoni dhe kërkoni derisa në një moment i shohim që kalojnë përtej muajve të strehimit. Qafin që i ka këtë me. Kretari bashkisë këtu. Se i marë ndimat edhe. Qërë presë më biri nenës, qërë presëm. Mbushen makina, ty në brenda mbushen makinat, bëjnë dyqanet për shpirat. Neve na ka lënduar Tërmeti, sa na ka erdhur qumshi nenës këtu edhe as një gjë. Ja, si që shikon. Këtë po thonë edhe njerëzit që punojnë vullnetarët këtu në kam, që shumë njerëz kanë marrë, nuk janë prekur, i kanë marrë dhe i kanë çuar në përshpia dhe kanë marrë edhe disa herë. Po mund të kenë marrë edhe 100 erë. 100 erë makinat, plot. Por janë banorë zonës? Këtu. Edhe ato njerëz janë atje dhe dera kërkojnë të marrin sërish tani. Kjo është çështja, kjo është situata e krijuar. Praktikisht po, do me thënë, neve fatkeqësisht nuk ishim njerëz me na ndihmu dhe jemi përpjekur maksimum që t'i japim ndihmë, jemi përpjekur maksimum që mos të lejojmë abuzime, po 5 veta ç'a do bëjnë. Këtu nuk ka pasur një strukturë të mirëfill që çfarë do bëjmë, si do bëjmë, ku do e çojmë. Gjithçka ne e kemi improvizuar unë së bashku me Morenën. Kemi bërë një improvizim fillestarësh, le të themi, amatores. Zonja, po juve për çfarë po rini këtu? Më marr në ima. Me u çun kalçet me hangër kalamajt. Si kena në kalçet. Vetëm për ushqim apo edhe për ndihmë? Për ushqime si për tjerat, s'po jena ngusht. Zhelet s'janë kana duhen gjë. Jena ngusht me hangër. Jo për ushqim, për batanie, se që ka kalbën tokë për i shevët. Shesh. Për ata i e ka vujmë. Janë që të gjithë lodhe. 35 orë pa gjumë. Edhe në fund shofim abuzime me ushqime edhe me veshje, që është e pa tolerueshme. Po ngarkojmë edhe kamioni për ta dërguar një zonë tjetër në Bubsh ose në zonë ku ka pas më shumë nevojë. Pa viktima të regjistruara, por me dëmet konsiderueshme materiale. Kjo është situata në Shijak dhe Shkozet. Banorët janë evakuar nga banesat dhe janë strehuar në palestra shkollash apo në çadra, ndërsa presin se çfarë do të ndodhë me strehimin definitiv të tyre. Tërmeti i datës 26 nëntor dhe të tjerët që e pasuan kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale edhe në zonën e Shijakut dhe në Shkozet. Në Shijak, shumë godinave u është vendosur shiriti që i klasifikohen si të rrezikshme për të jetuar, ndërsa banorët janë spostuar në çadra apo pranë palestrave të shkollave. Çfarë kishte brenda? Kishte dyshek? Asgjë për gjë, kur them asgjë për gjë vetëm si çadër. Asgjë për. Çadër i ka bërë bashkia. Erdhën specialistët t'ju thonë që nuk jetohet aty? Akoma kanë vënë shirit, po ne s'e kanë thënë jo. Ja kjo i vjen ja. Ju s'mund të hyni më në banesë? Jo. Keni frikë të shkoni aty? Po frikë sa dush. Këmit ne i kina i larg. I kina në Ram. Po ato kanë nuk i... Në Itali? Po, në Itali kena. E keni fëmijët pa dokumenta? Ne jena pa të shqit që kanë shka. S'keni ju dokumenta?
S'kena se kanë s'ka du. Ja, nene duhet më mirë. Ja, këto rrimë bashkë në bërë. Ndërtove vetë këtë çadrë? Të tjerë, të cilët kanë familjar të sëmurë dhe kanë të pamundur të lëvizin, kanë arritur të sajojnë vetë një strem mbi kokë. Kura ju, thumë suje, bukës, ja. Pa me thonë për shenë në qalë, si qërët ju, në me qërët. Unë qësë lëtë dhe me zaj matë, ja për vetë. Pamjet vine edhe më të rënda nga zona e Shkozetit. Ne jemi në lagjen 14 të Shkozetit, pallati 84 që është pas supeve të mia, si kundër mund të duket edhe nga planet, është totalisht i pabanueshëm. Policia bashkiake ka ndërhyrë, ka vendosur shiritin e perimetrit të sigurisë. Banorët e këtij pallati janë larguar, ata janë strehuar në fakt në për të afërmit e tyre. Si godina që jemi duke parë, nuk është e vetmja në këtë zonë, janë dhe disa ndërtesa të tjera të cilat paraqiten në të njëjtën gjendje. Banonin në këtë pallat, banonin të paktën. Banonin, po, do të jesh i pajetueshëm. Ka ardhur policia dhe ju ka thënë që të dilni, ju ka evakuar. Po, normalisht po, kanë evakuar, kanë vënë shirjetat, po. Atë e dini edhe para se marrë policia, që është e pajetueshëm, se kanë rënë komplet muret. E kanë pajetueshëm keq. Në momentin që ndodhi tërmeti ku ishin? Në shtëpi, në gjumë si gjithë herët. Ora 4 mëngjesit. Ran muret direkt apo muret kanë rënë pasi ju keni dalë? Fillun me rënë, s'u marrë më vesh, ikën dritat, fillun me na rënë tullat në kokë. Domethënë na ka rrit zoti të gjithëve. Ku jeni strehuar? Po, nëpër miq jena strehu, jena përshpërndat gjithë ne pak a shumë. Po si doja bëni? Këtë se dim akoma për ne. Çfarë ju shkon? Ju shofruar ndonjë lloj ndihme nga strukturat shtetërore? Po për momentin akoma s'dim asgjë. S'ka ardhur njëri na lajmëru për ndonjë gjë. Unë pa që ju ishit në makinë, po jeni futur brenda për të marrë diçka? Jo. Aty kam flet te makina unë. Po pse po flini te makina? Po ku të rrim tjetër? Po kemi ne siguri. Normalisht po. Jo, më s'po vrasë më mend se na ka rrit Zoti se ku na ka dhënë mundësi dytë po. E provat që vinë nga tereni flasin për nevojë për organizim, koordinim, por edhe për më shumë ndihmë me sa duket. Zonja Brahaj, keni vërejtur, analizuar çdo sjellje, veprim edhe organizim të palëve të cilat do duhet jenë përgjegjëse. Fillimisht qeveria Rama shpalli gjendjen e jashtëzakonshme, më pas foli për gjendje të fatkeqësisë natyrore, e cila do duhet të zgjas 30 ditë, përkon me një interval 30 ditor. Ju thatë se është sa për sy e faqe. Pse do të jetë i vështirë administrimi i këtyre ditëve? Unë thash që do duhet të kemi diçka shumë serioze dhe jemi akoma domethënë nuk po e perceptojmë të seriozitetin e punës së shtetit, se ky është fjala. Së pari një herë duhet të themi dhe njerëzve që ne kemi qenë në një fatkeqësi natyrore, kemi një tërmet dhe e para është ajo që të shpëtojmë dhe të minimizojmë riskun për jetë njerëzore. Të gjitha ata të cilëve bashkia apo një inxhinier apo dikush ka shkuar dhe ju ka thënë që në shtëpinë e tyre nuk mund të futen, do duhet t'i binden një autoriteti dhe do duhet të qëndrojnë në këto zona, në rrugë, në çadër, në zona më të sigurta, të gjejnë një mundësi të kërkojnë ndihmë, por kurse nuk duhet të guxojnë, të fillojnë të afrohen në këto banesa nëse këto banesa janë shpallur të pamundura për të jetuar, sepse nuk duam të kemi kosto të tjera dhe kjo është mjaft e rëndësishme. Së dyti duhet kuptojmë një gjë, kemi nevojë t'ju garantojmë njerëzve kushte minimaliste. Nëse kemi 400 veta në kamp dhe kemi disa të tjerë të cilët janë jashtë kampit, nuk mund të themi që dikush po merr më shumë se ç'duhet, dikush po çon në banesë. Njerëzit janë në presion, janë në risk, dikush që flej jashtë pranë banesës së tij dhe nuk është në çadër ka gjithashtu të drejtë të marrë ndihmë, të marrë ushqime, të marrë batanie, jo 1 po 4, sepse në dimër edhe 4 batanie do duhet nëse flen në qell të hapur. Pra ju thoni se në këtë situatë krize, një shirit në dorë për të identifikuar antarët e një kampit përkohshëm duket i panevojshëm. Mendoj që patjetër që do ishte i nevojshëm, por duhet të konsiderojmë që jo vetëm ata që janë rezident të kampit, njerëz në nevojë janë dhe ata që nuk kanë preferuar ndoshta që qëndrojnë në kamp, ose mund të kemi familje të cilat një pjesë gratë dhe fëmijët i kanë në kamp dhe i kanë vendosur për të fjetur, ndërkohë që burrat apo të rinjt janë pranë banesave, tentojnë të jenë diku tjetër, tentojnë të qëndrojnë pranë pronës së tyre, sepse në fund të fundit është e drejta e tyre lishme ndoshta edhe të qëndrojnë pa riskuar jetën ose duke riskuar minimalisht. E dyta duhet jemi
falenderues për të gjitha ata që po kontribojnë dhe po japin ndihmë. Dhe të gjithë këtyre t'ju kërkojmë të jenë solidar, por solidar në mënyrë të fisme, jo për të rivalizuar, jo për të konkuruar, jo për të bërë show. Më pëlqeu shumë forma e kompanisë për patronazh. Pra, në qoftë se çdo biznesmen, çdo grup biznesi del dhe thot, unë marr në ngarkim dhe dëshiroj të bëj 20 banesa këtu sepse këtu është një zonë, dhe diku tjetër del dikush tjetër, aq më shumë për disa grupe shumë në nevojë, siç ishte për shembull rasti i Thumanës, kjo është diçka e mirë. Nga ana ime, pavarësisht se kam shumë rezerva për mënyrën se si shteti dhe institucionet po funksionojnë, dhe mendoj që do duhet ishin në një gjendje më të fortë gatishmërie, të paktën administrata qendrore, sepse nuk mendoj që ka qenë ditë pushimi sot dhe ditë ceremonialesh, do duhet t'i them njerëzve që po, mirë do ishte të dhurojmë të gjithë së bashku në një llogari. Pse jo, t'jetë kjo llogari dhe llogaria e buxhetit të shtetit dhe thesarit të shtetit, duke kërkuar ndoshta edhe mekanizma më të mirë kontrolli, sepse patjetër që edhe mund ta bëjmë të lloj transparence, patjetër që mund ngrem edhe mënyra për të këshilluar, për të sugjeruar, për të verifikuar. Nga ana tjetër, duhet kuptojmë që duhet reaguar si në situatë emergjence. Jo çdo pallat, jo çdo ndërtesë do duhet të rimbursohet, njerëzit duhet i jepet minimumi për të jetuar, minimumi për të strehuar, pra nuk mund të presim të rimbursojmë dhe të ngrem të njëjtat apartamente, të njëjtat metrat katror për gjithë ata që janë dëmtuar, por do duhet japi mesazhin edhe që Shqipëria duhet të ndërtohet, sepse shumë e rëndë për ne që mbas një fatkeqësie si Tërmeti, të pësojmë fatkeqësinë e radhës që është eksodi. Atyre njerëzve që sot po ikin, përpara se të fillojnë të jenë të bindur që duhet jetojnë diku tjetër dhe ta fillojnë nga e para diku tjetër, duhet themi që ne mund ta ndërtojmë një pjesë të asaj që u rrëzua ose që u shëmb edhe këtu në vendin tonë, domethënë, dhe le të kthehen dhe le të jetojmë, po patjetër që duhet jemi shumë të kujdesshëm sepse Durrësi pas ka qenë zonë sismike, pas ka pasur studime, pas ka pasur institute të cilat na ka njoftuar për këtë, madje edhe inxhinierët tanë pas kanë pasur njohuri dhe pas kanë bërë dhe punë shkencore për këtë. Problemi është domethënë pse u ndërtuar në vijën e parë të një zone e cila kishte një ndjeshmëri kaq të lartë sismike. Tjetra është pse nuk u mori një masë që të kishim një kod më të mirë, i cili patjetër që ndoshta nuk është temë ditës së sotshme, por një kod ndërtimi ose një standard ndërtimi ose një zonë e verdhë e banesave, pra e zonave të banuara, kështu quhet diku, vija e verdhë e urbanistikës, të ishte vendosur më me kujdes dhe në një mënyrë më të sepse ajo zona e plazhit sot është shumë e rëndë, pra sa do të jenë respektuar standardet ndërtimit aty, janë miliarda lekë të njerëzve, të shqiptarëve që ndoshta jetojnë dhe jashtë dhe kanë kursyer, kanë hedhur, të cilat nuk do duhet ishin aty. Megjithatë, situata është emergjente. Le të veprojmë në kushte emergjente, le të flasim për emergjencë. Unë ju bëj thirrje të gjithë atyre që kanë risk për banesat e tyre, t'ju binden zërit të inxhinierëve, zërit të institucioneve dhe bëj thirrje të gjithë shqiptarëve të kontribojnë dhe pse jo, të kontribojnë në një llogari të caktuar, nuk është e thënë të ndahemi, dhe nesër le t'i kërkojmë llogari edhe thesarit të shtetit, edhe qeverisë që të na bëjë transparente, të na bëjë një plan të kujdesshëm se si do ta shpërndajë këtë ndihmë. Por nuk duhet jemi kaq rivalizues, kaq me energji negative, pra duhet jemi kritikues, llogari kërkues, por edhe energjitë negative, një njeri që vjen dhe merr batanie nuk i merr nga qefi, merr nga halli. Do duhet i shmangnim. Ndërkohë, kur folëm për inxhinierët, një inxhinier na ka nderuar me prezencën sonte deri në këtë orë të vona për të na dhënë këshilla, sugjerime, për të na bërë një ekspertizë që na e dha shumë të qartë me motivet. Zoti Papa, mëngjesi i sotëm deri pas ditë vonë ju ka gjetur në terren, besoj dhe nesër do të angazhoheni si qytetar, por edhe si inxhinier. Cili është apeli i fundit që jepni sonte përmes këtij transmetimi? Apeli i fundit do të ishte që, sikur se e thash edhe më parë, njerëzit të mënjanojnë panikun, të mënjanojnë frikën, pasi ata nuk janë bashkëdhëtar të denjë në këto momente. Ato godina që kanë pësuar dëme minimale janë absolutisht të sigurta, dhe se cili të ndihmoj situatën brenda mundësive dhe sipas Ashtu siç keni arritur të bëni edhe ju ditën e sotme, duke zbarkuar në terren dhe duke dhënë kontributin tuaj, qoftë edhe përmes këtij transmetimi. Zoti Papa, ju falenderoj. Faleminderit. Zonja Morava, ju nuk bashkërendoni të vetëm, keni qenë të shumtë në këto ditë, World Vision është veçuar dhe ne ju kemi sonte në transmetim. Megjithatë, besoj se keni mesazh për ata që mund t'ju bashkohen nga nesër e tutje dhe ndoshta të asistojnë me forma të tjera të ndihmës. Sigurisht që është detyrim dhe në të njëjtën kohë privilegj që të kemi mundësinë t'ju shërbejmë shqiptarëve dhe kryesisht fëmijëve në këtë kohë të vështirë.
Patjetër që ashtu siç edhe kolegët më përpara inkurajuan apo sfiduan shqiptarët të vazhdojmë të japim në forma financiare, të vazhdojmë të japim punë vullnetare, të vazhdojmë të japim ekspertizë, që ta rikthejmë shpresën edhe dëshirën që Durrësi edhe Thumana apo zonat të tjera të ndikuara mund të bëhen dhe mund t'ju rikthehet shpresa. Në të njëjtën kohë dua që të inkurajoj jo vetëm prindrit, po gjithë shqiptarët të vazhdojnë të kenë fëmijët në vëmendje. Mund të duket si një gjë jo thelbësore dhe jo shumë e rëndësishme në moment që jemi duke menaxhuar një krizë më të madhe, por shenjat dhe gjurmët që le trauma sot tek fëmijët duhet ta menaxhojmë sot, përndryshe do të kemi të rritur me pasoja dhe me pasoja post-traumatike. Kështu që le të vazhdojmë të kemi fëmijët në vëmendje, le të vazhdojmë të mendojmë edhe të besojmë që Shqipëria mund të ribëhet. Edhe ne si organizatë, duke qenë dhe një organizatë e krishterë, besojmë që Shqipëria mund të ribëhet. Këshill tjetër me vlerë, zonja Morava, zonja Brahaj, zoti Papa, faleminderit për kohën dhe orët e çmuara sonte, kur edhe ju keni qenë të lodhur nga aktivizimi dhe gjithë kontributi këtyre ditëve. Faleminderit që ishit me ne dhe shikuesit e A2 CNN. Faleminderit. Ndërkohë, ne mund themi se sismologjia shqiptare që në orët e para të tragjedisë e në vazhdim mund të jetë institucioni vetëm që me përulje dhe respekt për informimin e publikut ka folur për natyrën e tërmetit. Çfarë rrezikojmë pas tij? Një përfaqësues i saj është edhe zoti Rapo Ormeni, i cili pohon vijimin e lëkundjeve dhe ndonjëherë edhe me një forcë të veçantë, por jo më me rrezikun e tërmetit 6.3 të së martës. 6.3 Richter, pra një tërmet që futet në tërmetet e mëdhenj historik, sepse në historinë e vendit tonë që prej vitit 58 kanë rënë 55 dhe ky është i 56 tërmet që konsiderojnë si tërmete të fortë, tërmete të nivelit 6 deri në 7 Richter. Pasgoditjet do të vazhdojnë edhe në ditët e ardhshme, ashtu siç vazhduan edhe pasgoditjet e 21 shtatorit për një muaj e gjysmë. Këto do të vazhdojnë, por kuptohet që niveli i tyre, madhësia e tyre, pra magnituda e tyre do të jetë e niveli të këtij rangu që ka vazhduar gjatë natës së mbrëmshme 3.5 ose 4. Ndërmjet tyre gjatë ditës së ardhshme do të ketë edhe pasgoditje të veçanta, të cilat do të jenë më të mëdha, magnituda më të mëdha që mund të arrijnë edhe deri tek 5, por kuptohen këto janë të parrezikshme, pra janë pasgoditje të cilët nuk kanë efekte, nuk mund të shkaktojnë dëmtime. Është vetë dukuria e tërmetit që shoqërohet me këto pasgoditje dhe këto janë të nevojshme të çlirohen për të çliruar energjia sismike aty dhe për të vendosur gjendja e ekuilibrit. Ky tërmet është edhe më i thellë, edhe masat ose masivi i kputjes shkëmbore në këtë rast ka karakteristika tjera, janë më të mëdhenj, edhe kështu që koha e deformimit derisa u çlirua ky tërmet do ishte më e gjatë se sa ajo që ka ndodhur në vitin 1926. Teksa grupet e inxhinierëve kanë nisur inspektimet e ndërtesave në terren, banorët vijojnë të hyjnë në banesat e tyre për të marrë plaçka dhe sende edhe kur ato janë në kushte të rënduara. I tillë është edhe rasti i banorëve të këtij pallati 13 katësh në qytetin e Durrësit. Tërmeti ka lënë gjurmët e tij kudo në trupin e këtij pallati në rrugën Hysen Kërtusha në Durrës. Një pjesë e mureve të apartamenteve kanë rënë poshtë dhe janë një rrezik i vazhdueshëm për kalimtarët dhe automjetet. Por edhe pse mund të kenë humbur shtëpinë, disa banorë po përpiqen të shpëtojnë ç'është e mundur. Tashmë që frika nga tërmeti disi është shuar dhe po ashtu edhe pas lëkundjet e tërmetit, banorët dhe këtij pallati, po ashtu edhe bizneset kanë nxituar të shohin dhe të vlerësojnë situatën në shtëpitë, në bizneset e tyre dhe po ashtu të shpëtojnë ç'është e mundur. Në brendësi të pallatit, dëmi është edhe më i dukshëm, por ende shumë persona sfidojnë shanset e të mbeturit të bllokuar brenda tij, teksa ngjisin e zbresin shkallët të ngarkuar me plaçka. Lëkundjet kanë fshirë muret e në disa prej apartamenteve i kanë zbuluar ato nga jashtë. Kjo që qeni tani ka qenë më saktë dikur dhoma ndenjës së familjes Soko, tashmë e rënuar tërësisht.
muret ndarse siç e shikoni janë hapur tërësisht, duke krijuar një zgavër të madhe. E gjithë apartamenti është e pabanueshëm dhe kjo familje po përpiqet që të shpëtojë ç'të mund nga objektet materiale. Megjithatë, ata shprehen se kanë frikë edhe në rast të një rekonstruksioni të rikthehen në shtëpinë e tyre. Jo si s'bëbë bomba atomike. Si që shikoni vetë, hajde shikoni janë, edhe banjot, kanë marrë fund gjitha. Nuk keni frikë të ktheheni në banesën tuaj tani? Po patjetër kam frikë. Si s'kam frikë? Këtu nuk shkelet më. Kjo do një si sot, kjo s'ma merë më dhe, në këtë gjendje. Kjo qeveri i ka lejuar që t'i bëj këto apartamentet kështu, plus që po ndërton prap 3 kate tjera sipër. Në rregull, edhe ndodhin këto që ndodhin. Jeku gjithë mundi, gjithë djesa. Shqyqy që kemi shpëtu mirë, gjithë më kryesore. Asaj tjera, nga është të mërë është. Numri pallateve dhe banesave të tilla të dëmtuara rënd është i lartë veçanërisht në zonën e plazhit në Durrës. Një pjesë e familjeve kanë vendosur të qëndrojnë pranë shtëpive të tyre edhe gjatë natës, duke refuzuar qëndrimin në kampe apo hotele. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, ne shkëputemi këtu nga ky qëndrim maratonik në transmetim të drejt për drejt për të sjellë më afër jush të gjitha zhvillimet minut pas minuti. Ky është A2 CNN, natën e mirë dhe ne ritakohemi sërish në mëngjes.